come se dicessero a ognuno di noi di rinnegare la propria natura perché devono attribuircene un'altra. Non fa bene, è una forma di violenza. Ed ecco che lo studio delle lingue insegna anche questo. Una bella cosa, mi è molto buono. Gli usi specialisti giuves, vedi, da molti giuve antiche, come classificano il giuveship? La lingua albanese è una lingua molto interessante perché vedo che suscita molte discussioni e a volte gli studiosi perdono anche tempo ed energie in discussioni che sono un po' inutili. Una cosa dovrebbe essere senz'altro sicura: l'albanese fa parte delle lingue indoeuropee. Secondo alcuni deriverebbe dall'illirico, però a differenza del greco, a differenza dell'antico germanico, del sanscrito, non ci sono molti documenti, anzi sono pochissimi i documenti scritti in questa lingua illirica. Che cosa potrebbe essere accaduto? Le lingue indoeuropee sono nate in seguito a una diaspora. I linguisti usano lo stesso termine che si è usato in storia per gli ebrei, per cui si parla di diaspora dell'indoeuropeo. L'indoeuropeo in realtà era un insieme di tanti dialetti parlati da varie tribù, quindi non è esistita una nazione indoeuropea, ma sono esistite tante tribù che parlavano dialetti che si somigliavano tra di loro. A un certo punto, da una zona dell'Asia centrale, probabilmente la zona del Caucaso, tutte queste tribù, sicuramente per ragioni climatiche, si sono via via spostate, si sono via via allontanate. Ed ecco che è nata, diciamo così, questa diaspora, per cui certe tribù sono arrivate in Grecia e hanno dato origine al greco, altre tribù sono arrivate in Italia e hanno dato origine al latino, altre tribù sono andate verso nord e hanno dato origine al germanico, al baltico e così via. È possibile che prima dell'arrivo degli illiri, che sono appunto una popolazione di origine albanese, è possibile che prima ancora degli illiri si fosse stabilita nell'attuale territorio dell'Albania qualche tribù che si potrebbe chiamare. Gjuhë shqipe është një gjuhë shumë interesante, sepse shoh që ka shumë diskutime dhe studiosit humbin kohë dhe energji në diskutime të pafundshme. Një gjë është e sigurt, shqipja bën pjesë në gjuhët indoeuropiane. Sipas disave vjen nga gjuha ilire, por ndryshe nga greqishtja, nga gjermanishtja tjetër, nuk ka shumë dokumenta. Në fakt janë shumë të pakta dokumentat e shkruara në gjuhën ilire. Çfarë mund të ketë ndodhur? Gjuhët indoeuropiane së fillë në diasporë, në diasporë indoeuropiane. Diaspora indoeuropiane ishte e përbërë nga disa dialekte të folura nga disa fise. Nuk ka qenë ndonjëherë një kombi indoeuropian, por disa fise që flisnin dialekte që ngjasonin mes tyre. Më pas, nga një zonë e Azisë qendrore, me siguri nga Kaukazia, të gjitha këto fise, ndoshta për arsye klimatike, u spëstuan avash-avash. Kështu lindi diaspora. Disa fise erdhën në Greqi, nga ku lindi gjuha greke, të tjera në Itali, nga ku e ka origjinën latinishtja. Fise të tjera shkuan drejt Veriut, nga ku e ka origjinën gjermanishtja.
vorrei Ka farvi un mundësi që para esempio. ardhjes së lirëve, Ecco, voi që janë avete një questo popullsim me origjinë verbo shqiptare, të këtë që një fis që sulla mund t'je quajtur pronuncia proto-albaneze. e sarebbe femme, Në basë e pare lirëve, ekziston një femme, fise që frisin një gjuhë më të vuol vjetër dire sa ju e lirëve. femme, no? Femme. Shqipria, pra, Shqipje, pra Ecco, më duket fryti një shtretëzimi, se si si me një torë që ka disa la shtresa. presenza, Dhe gjëja interesante që capito? shoh te Shqipja A është lidhja differenza që di ka me altri latinishtën, verbi, me come per greqishtën, me esempio lo stesso anglishtën, sepse ka disa verbo fenomene ri. që lidhen me anglishtën. Ri ha Mbi të sempre la gjitha është një stessa fenomen që radice, karakterizon gjuhën giusto? shqipe. Është tipik Ri. për gjuhët indoeuropiane. Rimane così. Do me Anche thënë altri apofonia, verbi ndryshimi i rimangono zanores së uguali. rrënjës. Për shembull, Credo ju anche il keni këtë verbo, foljen, më falni për forse anche il shqiptimin, verbo them. pi, vero? Nëse Anche il analizojmë verbo të pi, tashme në mi krahasim pare me che foljet e faccia tjera, si così, për shembull sono uguali, folja ri, pi, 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 ka të njëjtë giusto? rrënjë, apo jo? E Folja ri chiedimi, nuk la ndryshon. radice rimane Folja pi sempre po quella. ashtu. Rrënja Come per është e esempio in njëjtë. italiano, Folja them ndryshon. parlo, Në veten e tretë parli, njëjës bëm tha, parla, pastaj canto, thot, canti, themi, thon. canta. Ky È vero? fenomen është Ma në, può accadere? edhe në greqisht, Ti në faccio un esempio gjermanisht, por interessante. anglishtja e ka Ri, ruajtur. Për femme, shembull folja e drink, poi, drunk. Ky është fenomen fa, a un indoeuropian, certo që punto la shumë stessa gjuhë persona për fat fa, keq e kanë humbur. Për shembull italishtja e ka humbur këtë giusto? fenomen. Poi Në fa, përgjithësi, rrënja ri e pandryshuar. Poi fa, con. Është fenomen shumë Poi fa, con. interesant. Ndryshimi i rrënjës të Quindi, kujton ndryshimin e questo disa bimbe, fenomeno lulve, è un luleve. fenomeno Ndryshimet molto gjuhësore presente, janë fenomene ecco. mahnitse, edhe pse ndryshimi Era molto tërheq presente in vëmendjen e germanico qenies ed njerëzore. l'inglese l'ha conservato. Të gjithëve na pëlqen Per esempio, larmishmëria apo jo? drink, Ajo që është canto, monotone është e mërzitshme. Quindi, Shqipja ka questo fizionomin e fenomeno saj, presente, Shqipja la ka i atë lloj originaliteti në panoramën e gjuhës e persino la e gjuhëve indo-europiane, siç ecco, është gjuha questo sarde në fenomeno panoramën e è un gjuhëve fenomeno neolatine. indoeuropeo Gjuha sarde është gjuha che neolatine molte më lingue karakteristike, perdono. më e veçantë, më e pasur Per me esempio, aspekte që l'italiano kanë ha humbur perso tashmë në gjuhët e questo tjera. fenomeno. Mes Ci Shqipes sono dhe gjuhës pochissimi sarde casi ka shumë gjashmëri. Un genere, Tamam se dy magari persona non të një sono familje që largohen matieri nga njëri tjetri, uguali. por edhe E nëse questo janë è larg un për fenomeno kilometra, invece lidhja molto mes tyre vazhdon. interessante, perché Në greqisht dhe la latinisht, varietà pra della dy radice gjuhë motra, në pyetje ricorda un shpesh po' la varietà përdoreshin delle pjesëzat, differente që fillonin me grande u a, në certi latinisht an, e në in ogni greqisht caso ara. la Këto varietà pjesëzat kanë humbur në të linguistica gjitha gjuhët è sempre un europiane. fenomeno Kanë ngelur vetëm në gjuhën fascinante, sarde anche dhe në gjuhën perché shqipe. in generale Për shembull, ju la shqiptarët, varietà kur bëni një pyetje, filloni cattura fjalin molto me a. Kam l'interesse dëgjuar kur isha në tokën dell'essere tuaj umano. të Tutti bukur, noi esseri umani pyetjen a amiamo vjenti, ciò che è vario, kjo ciò karakteristikë che është e çuditshme sepse mutevole, nga ana ciò che è gjuhësore është e monotono, vështirë ta in qualche shpjegosh. modo, diremo così, Vjen lontano, nga larg, distante. është si një trashëgimi. Quindi l'albanese Një mënyrë se ha si una bëjmë sua pyetjet është fisionomia, nuk oserei është që dire, nuk është neutrale. Kërkon një përfshirje emotive, questo një ngrohtësi. Fakti që janë dy gjuhë dëshmitare të një realiteti antik që ka të bëjë me bujkun dhe fshati, ndoshta proto-shqiptarët ishin të parët që filluan të mërëshin me bujësi në zonën e Ilirisë ku vendosën. Pra gjuha sarde dhe ajo shqipe në përmjet gjuhës ruajnë këtë frymë, frymën e bujësisë të fshatit dhe sidomos përshirje, mikpritjen, karakteristike tamam si ajo e fshatit që sot nuk ekziston më. Ajo aja tregon që ai që po vën pyetjen mezi prek një përgjigje pozitive. Është, domethënë, është i kënaqur që bën pyetjen dhe e di se do të marrë një përgjigje që do të jetë po. Ky është një interpretim i im normalisht. Come quando due persone della stessa famiglia si allontanano tra di loro, ma anche se sono lontane migliaia di chilometri, la parentela rimane. Interessante. Allora, in greco e in latino, quindi due lingue sorelle, nelle domande, nelle proposizioni interrogative, spesso si usavano delle particelle che, guarda caso, cominciavano con a. In latino an, an, e in greco ara. Queste particelle
sono scomparse in tutte le lingue europee. Mi risulta che siano rimaste soltanto in sardo e in albanese. In che senso? Nel senso che appunto voi albanesi, quando fate una domanda, cominciate con A. E quindi, se non ho capito male, perché poi ho sentito anche con le mie orecchie quando sono stato nella vostra bellissima terra, per esempio, a Vienti, a Vienti, giusto? Sì. Chiedo conferma al traduttore. Ecco, Confermo. questa caratteristica che è veramente bizzarra, nel senso che da un punto di vista linguistico è anche difficile spiegare. In realtà viene da lontano, ecco, è un'eredità di un modo di fare le domande che non era neutro, ma implicava un coinvolgimento emotivo, un trasporto affettivo. Che cos'hanno la lingua sarda e la lingua albanese in comune? Il fatto che sono due lingue testimoni di antiche realtà contadine, di antiche realtà pastorali, l'agricoltura, in fondo probabilmente i proto-albanesi, i primi albanesi, sono stati quelli che hanno cominciato a praticare l'agricoltura nella zona dell'Illiria in cui sono arrivati. Quindi il sardo e l'albanese, attraverso la loro lingua, conservano questo spirito contadino, questo spirito dei pastori, e soprattutto conservano appunto il coinvolgimento. L'ospitalità che era tipica del mondo contadino e che oggi purtroppo non esiste più per tanti motivi. Quindi quella A è già un trasporto, vuol dire che chi sta facendo la domanda non vede l'ora di sentirsi dare una risposta positiva, perché è già contento di fare la domanda e sa quasi che facendo quella domanda gli risponderanno sì, con entusiasmo. Në muzeun etnografik, i cili është i organizuar në një banesë të vitit 1764, janë të ekspozuara objekte nga 50 deri 350-400-450 vjeçare. 90% të objekteve janë funksionale, 100% janë originale. Banesa është me çardak të mbyllur dhe dy janë banesat qytetare më të mbrojtura në Shqipëri. I kalojnë 250 vjetët. Është Muzeu i Beratit, që është një organizuar në një banesë me çardak të hapur, dhe Muzeu i Krujës, një banesë me çardak të mbyllur. Është shumë i pëlqyer si muze, sa po hynë në ambientet e këtij muzeu, në ambientet e jashme, vizitorët njihen me furrën e pjekjes, njihen me apikulturën, me evolucionin që i ka pësuar, pra bleta në fillim që ndronte në gur, pasaj në dru dhe pasaj më vonë kosherët. Njihen me kotecin e pulave, me vendin e qenit, me krojet, që thamë edhe përpara për një qyteti jonë me emrin nga krojet e shumta që ka patur, dhe aty janë disa forma krojesh, dhe në vendet ku nuk ishte kroje, njerëzit kanë bërë puse, dhe ajo gryke pusit, është 300 vjeçare dhe shumë e bukur, e punuar me shumë kujdes. Në banesë pastaj, në katin e parë janë ambientet ku punoj, në katin e dytë banoj. Është organizuar me kujdes, ku janë, është ambienti i Kovaçhanës, ku përgatiteshin punimet e hekurit. Në këtë ambient ka dhe, është dhe pjesa që i kushtohet përgatitjes së qeramikës, po kështu aty është edhe vendi i bariut,
Dhe vend rinin poshtë, delet dhe dhitë dhe barit rinin lartë. Pastaj kalohet tek pjesa ku përgatite vera dhe rakia ke kantina dhe shumë interesante, ku në fillim kazani e rakis bashkë me ato pjesët përbërë se ishte në një mënyrë më primitive se sa që përët sot, sepse ishte ajo pjesa ishte me dru, pjesa ku qëndronte të uj, sepse në përmjet drurit uj ngrohej më nga dalë, nësa sot e bëjnë me metal, ku duhet ndryshohet shpesh uj që qëndroj i ftohtë për bërë dhe të kondensimin. Pastaj kalohet tek ambienti tjetër ku bluhej misri dhe është mulliri që bluhet e misrin edhe grurin nga ku dilte dhe mieli, është vendi ku përgatiteshin qeleshet dhe këto papuqet, po kështu kalohet pastaj në është dhe pjesa ku përgatitet ato të leshta të zgau që është shumë interesant, pastaj kalohet në ambient tjetër ku përgatitej vaji i ullirit dhe është shumë interesant si në mënyrën se si përgatitej, sepse ndërthuri dhe përgatitja në formën këtë si ishte vjetër ku kishte rendimet më pak, ose dhe mulliri që si që tërgohet dhe në pamje të uheja që përgatiste një sasi akome më të madhe. Gjitet në katin e dytë dhe në katin e dytë janë ambientet ku banoj, ku është shumë interesant dhe dhoma e grave dhe vajzave, ku ambienti dhoma është dekoruar me afreske, ka shumë dritare për tyrë shumë dritë, janë me perde të qëndisura me shumë kujdes, ka dhe motive komtare, janë arkat e pajës ku vajza përgatit një pajën për para se të martoheshin. Po këshu janë sofra, është ambientet ku qëndronin të ullur pjestarë, vajzat, femrat e familjes, janë djepet që përkundeshin fëmijet e vegjën. Pastaj në hall, që është shumë interesant dhe halli, që po e tregoni ju në pamje, në hall janë të ekspozuara veshjet e dhëndrit dhe të nuses, ku veshja e nuses është shumë interesante, ku vajza duhet të përgatiste vetë veshjen për para se të martoj, zonja e shtëpisë mëson të se si përgatitej, pra ishte një mision një vështirë për para se të qote tek martesa. Pastaj kalohet në dhomën më të bukur të muzeut, është dhoma e miqve, cila është dekoruar me shumë kujdes, ka një tavan të jashtëzakonshëm, të punuar nga mjeshtrat shqiptarë, kjo që po tregoni, është dhoma më e bukur e muzeut. Aty qëndronin vetëm personat meshkuj, femrat ishte ndaluar për tyra aty, dhe femrat shikonin nga dritaret e vogla që janë lartë, dhe se qëfar u mundon të atyre miqve tëftuarve, dhe vetëm njëra nga ato dritare shikonin, vetëm njëra mund vinde dhe i tek dera për cilë ato gjëra që mundgonin. Êshtë me të vërtet shumë interesante, aty nga të dhomë është të gjaku që është shumë i bukur, të avani si që thamë, janë të ekspozuara vegla muzikore, ashtu nga krau tjetë dhe armatime, është shumë interesante dhe shumë e pëlqyre si dhomë. Sa i tjetër është? Sa i tjetër? 260 vjeçare, dhe tavani është original dhe i pa rekonstruktuar, dhe nuk është fiksa i që po të regoni, është tavani është jarë zakonë shumë i bukur dhe është i pa imbrojtu dhe i pa dëmtuar. Duhet të theksojmë që ndërtesa është nuk ka patur fare probleme dhe objektet që janë brënda janë të mirë ruajtura për fakti se ndërtesa nuk ka lakështirë dhe plurë që ndikojnë në krijimin e mikroorganizmave, kështu që edhe objektet që janë brënda janë të mbrojtura me shumë kujdes. Pastaj kalohet në hamam, që është interesant, është në banjo me avull, duhet kemi parasysh që ishte një avancim shumë i madhë për kohë, një 1764, ku ndërtesa brënda kishte banjo me avull. Në kala kanë ekzistuar dhe hamame po ishin publike, ndërsa kjo ishte familje pasur që kishte banjo me avull brënda familjen e vetë. Pastaj kalohet tek dhoma e ndenjes, ku qëndronin të gjithë së bashku pjestarët e familjes kur nuk vinin miqë, qëndronin gjithë së bashku. Edhe ajo është dhomë shumë interesante, ku ka një ogjak që kryen të një funksion të dyfisht, ngrohte dhe vaskën, që ishte nga krau tjetër,
nga banjë më avull, po kishtë edhe ngrohen që bënte për pjesën që ishte ekspozuar në këtë dhomë denje. Është interesant fakti që fëmit ishën të ndarë, për faktin sa do donin të luan i njërë me tjetën, që ndronin një pjesë më lartë. Aty në atë dhomë kanë një tezga, ku ishte femrat e shtëpisë që gjitha ushtroshin për të prodhuar atë coprat e leshta dhe të mëndafshta dhe të pambukta. Janë rezervat e familjes, është fakt shumë interesant ku ato rezerva nuk prekeshin, që kur të vinin miqë që mos të turpëroheshin për balë miqëve, pra ishin rezerva. Pasaj kaluat të guzhina, që është shumë interesant të guzhina, guzhina kishte, ne i themi aspirator, pra kishte thithsen e tymrave, pra ishte magja ku përgatit e buka, ishin ato frutat e thata, po hamamit po të regoni këtë rrasë, që është shumë interesant si që thamë. Pra edhe guzhina është shumë e bukur edhe është një fakt tjetër që interesant, që duhet të tregojmë, guzhina si dhe dyrët të tjera janë më të ulta se sa normalia, ku personat detyrimisht duhet të përulleshin për para zotit shpis, duhet të neronin atë dos-do, pra të vanët ishën të larta, dyrët ishën të ulta. Të përshën një përullje për para zotit të shpis, është shumë interesant fakti. Pasta e kalohet në ambientit tjetër kërën të ekspozuar apunime, druri, janë rozeta, duhet kemi parasysh si në muzeun e Skënderbeut, punimet e drurit, pra që janë vazhdimi një traditë, do themi, që janë të realizuara me shumë kujdes, por edhe në këtë periudhë ku po flasim, janë në të vërtet shumë të pëlqyera dhe shumë të punuara me shumë kujdes. Është dhe dhoma e veshjeve, e fundit, ku janë të ekspozuara veshje, duhet kemi parasysh në vendin tonë, janë tre zonat të mëdha etnografike që kanë karakteristikat e tyre të veshjeve, është Shqipëria veriore, qendrore dhe jugore. Po kuptohet që edhe këto nuk ishin shumë fikse, se kishin ndërthurje të këtyre veshjeve, ku aty në atë ambient janë të ekspozuara veshje të malësisë së kryes, o pikërisht kjo është, janë veshje të fushës së kryes, pra ngjyrat krahasohen janë të krahasueshme dhe me ato veshje të Kosovës, është gjubleta e famshme, që të kemi parasysh gjubleta peshon dhe dejnë 15 kg, është veshje e jugut, kjo që po të regoni aty, është veshje e jugut të Shqipërisë. Me të vërtet, unë ju falenderoj shumë që e të rajtuat në këtë formë, duke të reguar dhe këto me ilustrimin me këto pamje të jarë zakonshme, nga muzeu etnografik që duhet të themi, shu pa unë burru që është mëj bukri pa diskutim në Balkan është, sepse është ndërtesa që ja jep të vlerë këtyre objekteve dhe mënyra e organizimit në një banes ka që bukur si që është në muzeum e etnografik kryes kjo mënyrë jetese ekspozuar me shumë kujdes. Faleminderit pa fund që në e datë të mundësi, faleminderit juve dhe i përshëndes gjithë teleshikuesit tuaj dhe e them këshu e them pa ndrojtje që kur do që të vini në Shqipëri, vizitojnë i kryen se do shikoni gjëra me të vërtet me shumë vlerë që do t'ju bëjnë të ndjeni mirë që jeni shqiptarë dhe ku do t'i jetoni dhe punoni. Çfarë bën ekonomine një vendi të jetë fort dhe në momente kriza është të mbaj ekulibrin? Cilët janë faktorët që japin këtë fort? Sfarja është do të pranojmë traditën. Do më thënë, tradita jonë shtetë formuse është largë që në vjetë në këna zonë histori një kombi, nërëse ka vende që edhe pse kanë histori më të vogël përse janë një shtatë më të konsoliduar si shtetë si gjemi ne. Së dytë do të pranuar që aftësia qeverisë, se do thot aftësi për të mirë menaxhuar, për të administruar ato pasuri që zotron vendi dhe ato janë ato që farë kanë lënë të parët në kuptimin e pasurive natyrore, njerëzore dhe financiare. Dhe në këte kontekst, aftësia për të qeverisur është diçka që fitohet me breza dhe është përgjegjësi e elites politike drejtuese që merr përsipër të drejtoj fatet e vendit. Në të njëjtën kohë, elementet e tjera që lidhen me pozitën gjeografike e tjerë, janë elementë që e favorizojnë apo defavorizojnë një vend caktuar. Në rastin tonë, ne kemi për shembull 1/3 e vijës kufitare në ujë. Është një pasuri kolosale. Kujtoj një studim ku kam punuar para ca vitesh, një vlerësim për potencialet zhvillimore të basenit liçenit Shkodrës për Shqipërinë dhe Malin e Zi, dhe vetëm prania atij liçeni
mundësonte që të jetoni në kushte normale 4 milion banor. Malizika 700.000, ne jemi 3.2 milion rezident momentalisht, ose 4.2 a 4.3 të regjistruar. Me këtë du të them që potencialet ekzistojnë, por shfrytëzimi i tyre, përdorimi i tyre është ende larg pritshmërive dhe mundësive që janë. Ose tjetër, Shqipëria zotron 40% të rezervave të naftës brut që ka Ballkani. Vetëm ne dhe Rumunët kanë naftë në Ballkan. Është një potencial shumë i madh zhvillimor, por përfitimet e ekonomisë son nga kjo pasuri që nxirret në gjendje të kuptohet, si nxirret nafta të papërpunuar, përfitimet e ekonomisë ton janë shumë më të vogla dhe nga vendet që janë të pushtuara si Iraku ose ndonjë tjetër. Do të them që kemi nevojë të përmirësojmë qeverisjen dhe kjo është dhe premisa që e bën vendin më atraktiv dhe një kostisht jep mundësi që të gjithë qytetarët të ndjehen bashkëpronar të pasurive natyrore, të ndjehen përgjegjës për mirë menaxhimin e tyre dhe një kostisht të investojnë dijet e tyre, kapitalet e tyre, mundin djersën e tyre për të bërë më të mirë, për të bërë të jetushëm vendin. Një të gjë mund të thuhet edhe për pasuritë të tjera natyrore dhe njerëzore. Pasuritë njerëzore duhen vlerësuar shumë sepse në periudhën që ka kaluar nga viti 90 ka një lloj fokusimi më të madh, përqendrimi më të madh të parave dhe të angazhimeve në infrastrukturën fizike, ka parasysh rrugë, infrastrukturën kulturore, jo shkollat, jo spitalet e tjerë, dhe më pak në elementin human, që shprehet edhe në pagën mesatare, pothuajse të barabartë me Kosovën dhe Maqedoninë. Ne jemi tre vendet me nivel më të ulët. Për shembull, paga një mesatare në Shqipëri 426 euro është më pak se 38% e pagës së Slovenisë. Do thotë që kapërcimi që ka shënuar Slovenia është gati 3 herë më shumë. Do thotë ata s'kan arsye ta lënë vendin e tyre. Megjithë sakrificat që kërkon kuptimin krahasim me Gjermaninë që ka 2520 euro mesatarën dhjetor apo nuk po flas për Zvicrën e vendet tjera që janë shifra shumë më të mëdha. Me këtë do të them që për të bërë ekonomia e fortë, nevojitet kontributi i secilit, por nevojitet dhe përgjegjshmëria e asaj elite. Nëse elita politike drejtuese motivohet nga interesa private, nëse funksionimi i shtetit vjet në shërbim të një numri të caktuar njerëzish që rëndom thirrën literatur oligark, nëse nuk respektohen parimet e njohura të ekonomisë tregut, konkurenca, sidomos në prokurimin publik, në procesin e licencimit, në dhënien e të drejtave ekskluzive të shtetit e të tjerë, kuptohet që eficienca burimeve në dispozicion, edhe kur nuk ka korrupsion bie, pra bëhen më pak kontributive në ekonomi burimet e zhvillimit, për rjedhoj kosto rëndon mbi të gjithë shoqërinë dhe pjesa që ka mundësi të lërë vendin pastaj rritet edhe tenton të ta gjejë veten diku tjetër sepse e shef të pamundur për të përballur me funksionimin e institucioneve, funksionimin e rendit, ligjit, sigurisë etj. Etj. Faleminderit që na dhatë këtë shpjegim kaq të qartë. Zoti Zef, disa ekspertë të ekonomisë kanë shkruar mendimin e tyre se sektorët më të prekur nga pandemia duhet kalojnë në platforma digjitale të e-commerce për të shitur produktet e tyre apo stokun edhe në tregun vendas. Funksionon kjo në realitetin shqiptar? Absolutisht po. Do më thënë, bota, kur të kaloj kjo pandemi, sepse pandemia është prezente, bota nuk do tjetë më si që është sot. Në kuptimin që ka nevojë për një restrukturim të ekonomisë, një restrukturim të zinxhirit të marrëdhënieve në treg, dhe përdorim më të avancuar të teknologjisë, përdorim të shitjeve online e tjerë, dhe këto janë fenomene që në përëndim e kanë qëtifiku vetën, por duhet pranuar që edhe këtu biznesi, sidomos biznesi i konsoliduar apo që njihet si ekonomi e shkallës, po tenton ta gjej veten pikërisht duke përdorur këto instrumente të njohura, këto metoda të njohura që duke zgjeruar përdorimin e IT-s, duke kryer me kosto më të ulët dhe më të shpejt në kohë transaksionet, duke u gjend më afër blerësit, klientit, krijon mundësi që të evitohen, natyrisht do ta paguaj transportin, kuptimi do të zvoglohet ajo peshë, por rritet pesha e IT-s dhe formave të tjera që janë krejt adekuate. Mirë, po dhe kjo kërkon politika të caktuara. Për shembull, nëse Shqipëria takson
çdo faturë blerje online me që është mbi 22 euro, siç ka ndodhur, është në një farë mënyrë sikur të detyrosh blerësit kalojnë nga dyqani i këtij apo atij oligarku, nga supermarketet të mëdha në Tiranë apo rreth Tiranës, dhe të mos përdoret ajo që përdoret në gjithë botën, mundësia për të bler përmes teknologjisë informacionit, pra përmes internetit. Kjo kërkon politikën tjetër që, pra, taksimi është një element, siç përmendet ju, politikat fiskale. Por kërkon të anën tjetër që bankat duhet të jenë më fleksibël, edhe njëkohësisht ta kuptojnë trendin e kohës. Nuk mund të vazhdojnë përjetësisht që bankat të merren vesh midis tyre, dhe kjo është situatë oligopolistike për mendimin tim, dhe të mbartin gjithë të barën e krizës mbi konsumatorët, rrisin koston për depozitat e përkohshme apo për llogarit që përdoren për pagat. Dikur paguash vetëm në vit, tani paguhet në 6 muaj, tani paguhet për çdo transaksion, sa herë me rrogën të mbajnë diçka. Dhe të njëjta gjë mund thuhet edhe për shërbimet e tjera, dhe kosto e shërbimeve bankare, komisioneve për shërbimet bankare është shumë më lart nga vendet e origjinës të këtyre bankave, që ndryshojnë shumë, që s'duhet të ndodhë. Mund të ketë një diferencë, kuptohet, sepse presupozohet që rregullon tregu, por rastin tonë është mbartja e krizës tek konsumatori fundor. Nëse bankat nuk ndërgjegjësohen, nëse rregullatori, është përgjegjësi shumë e madhe rregullatorit, çdo sektor, po edhe sektorin bankar, nuk ndryhyn për të imponuar element konkurrues në treg, kuptohet që nuk zgjerohet blerja përmes rrjeteve online. Nëse qeveria nuk i shikon taksat mbi blerjet online, nëse qeveria nuk shef politika që ndjek për të inkurajuar drejt tek Amazon, për të inkurajuar që të kenë depo edhe në territorin tonë apo në territorin afër nesh, në mënyrë që të krijojnë lehtësi të nevojshme dhe të jetë thjesht mekanizmi i shpërndarjes, siç ndodh rëndom këto në botë, kuptohet që këto penetrojnë, por me kosto shumë të madhe për qytetarin, ashtu sikur se edhe vetë shërbimi i internetit është nga më të lartët, edhe pse kemi një shkallë të vogël, diku te 57% penetrimin e internetit, cilësia dhe kosto e shërbimit është ende shumë e lartë, pikërisht sepse mungon konkurenca e mjaftueshme, dhe aty ku është nevojshme edhe ndihma shtetërore, shtetja nga shteti për ato biznese që kanë interes publik, por që në kushte private nuk zhvillohen. Për fjala, po marr internetin në kukës, mund të ketë shumë pak përdorues. Në përvojat botërore tregojnë që ndërhyn ndihma shtetërore, pra parashtohet nga taksat për një periudhë kohë të caktuar sa të bëjë një minimum abonentësh. E kështu ndodh, domethënë, përgjithsisht në botën që na rrethon. Mendoj se nuk ka gjë që nuk dihet, por shumica gjërave janë çështje vullneti, dhe uroj dhe shpresoj që krahas me rritjen e transparencës, krahas me rritjen e ndërgjegjësimit publikut, krahas me rritjen e përgjegjësive të individit në një botë që ndryshon të zhvillohet vazhdimisht, të rritet depresioni pozitiv pjesëmarrjes qytetare në qeverisje, në mënyrë që të rritet presioni pozitiv për një mirë administrim të pasurive, burimeve të zhvillimit, edhe njëkohësisht për një lidhje më të mirë midis premtimeve që bëhen fushata elektorale me sjelljen që adoptohet masi vinë në pushtet. Pse CMN, Bersh dhe Banka Botërore raportojnë shifra të zymta për ekonominë e Shqipërisë? Kur e para njerë duhet të dini që të gjithë shifrat që raportohen për ekonominë shqiptare prodhohen në Shqipëri. Maksimumi që bëjnë FMN-ja, banka, Bershja apo institucionet tjera është përdorimi i modeleve ekonometrike për prognozat. Dhe më thënë, ata marrin dhëna që prodhohen këtu, se ta konë inflacionit, papunësis, pagës mesatare, personave në punë, personave papunë, personave në ekonominë informale e tjerë, dhe projektojnë skenare të ndryshme, çfarë ndodhet me një rritje ekonomike 2%, 3% e tjerë, dhe çfarë potencial është drejt ku mund të shkojnë, dhe këto i vinë në ndihmë qeverisë për vendimarrjen e saj. Ndërkohë, prognozat e zymta për ekonominë tonë kombëtare vinë për shkak të, do thosha, të evidencës që ka për periudha të caktuara. Për shembull, të gjithë e dimë që në periudha elektorale coptohet buxheti në veprat vogla publike, synohet të kënaqen baraktarë të vegjël të provincave, synohet të krijohen burime financiare për të mbështetur në fushat kandidatë caktuar, dhe ato mund të fillojnë një vit përpara. Do thotë që vitin para zgjedhor, për shkak të zgjedhjeve, buxheti degeneron, deformohet, përfundon në duart papërshtatshme në mënyrë abuzive dhe korruptive një pjesë. Në të njëjtën kohë, do të thotë që përkesohen shërbimet publike, arsimisht në të tjerë, do të thotë që
vihet në funksion të zgjedhjeve. Kjo është vitin para zgjedhor, kurse vitin e zgjedhjeve, përgjithsisht ka një tendencë tjetër që buxheti harxhohet në gjysmën e parë të vitit për të përshtatur zgjedhjeve, dhe në të njëjtën kohë do thotë që rritet borxhi i njësive të qeverisjes vendore, i bashkive, pa pyetur për përgjegjësinë se mund të jenë, mund mos jenë në zgjedhjet më pasme. Kështu që në këtë këndvështrim, përkesimi i performancës fiskale është një dukuri e njohur në të gjitha zgjedhjet në 30 vjet të fundit, 7 zgjedhje apo 8 sa kemi bërë deri tani. Atëherë, parashikimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar, parashikimet e Bankës Botërore, të Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, të agjensive tjera zhvillimore, bëjnë që ta marrin konsiderat këtë faktor. Pra, kur vendosin matricën atje, domethënë kur ndërtojnë skenarin, përfundojnë te skenari më pak optimist pikërisht për këtë shkak. Kur shtohet kësaj edhe pandemia, kuptohet që filloi të shihet ku ndikon, ndikon te punësimi, ndikon te turizmi, ndikon te shërbimet, ndikon te rritja e pasigurisë. Atëherë qeveria dhe në presionin e tyre, po edhe vetë qeveria vjet para dilemës, a do të rrisë taksat apo do të përkeqësoj shërbimet publike, shpenzimet që bëhen për arsimin, shëndetësinë, mbrojtjen, diplomacinë e tjerë. Kjo është dilema që ka çdo qeveri. Atëherë sa po ndryshon qeveria, qoftë edhe brenda majorancës, në vitin e parë pas zgjedhjeve, në merr masat antipopullore, rrit çmimin e energjisë, çmimin e ujit, rrit kontributet e sigurimeve shoqërore, vendos taksa gjasme, taksa përkohshme, thotë Bashkia e Tiranës. Po ka 7 vjet që mbledh nga 10 milionë euro çdo vit për të bërë shkolla. Shkollat i bën në PPP. Në fakt ja përcjell 5 oligarkëve që kanë ndikim do më thënë në vendim marja dhe që a ka parojnë kryesisht fondet publike pa garë edhe me kostë më të madhe nga kostë të tregut. Kështu që në këte këndvështrim, kur në toat matrica, parashikimeve, këto përfshihen të gjitha këto lloj faktorës. A ka një histori turizmi në Shqipëri? Dhe nëse është mundur, mbase edhe me prapërsi, është shumë interesante. Ne jemi nga vendet unikale në botë. Ne shumë pak vende si motra që kemi jetuar deri në 1990 me një censur të jashtëzakonshme. Por zanafillat e shkëmbimeve të udhëtimeve kanë lindur përpara regjimit komunist. Atëherë kur Shqipëria filloi të bënte lëvizje kundrejt tregut dhe Italia ka qenë nga tregjet e para të shkëmbimeve, dhe më shumë Austro-Hungaria, dhe kanë qenë ato fillimet, kuptohet kërkesat për pushime ose për turizëm, kanë qenë komplet specifikuara ndryshe. Në vitet 24-90 ne jemi një shembull i veçantë i botës në zhvillimin e turizmit. Nuk themi që kemi bërë turizëm, kemi bërë një turizëm politik, të managjuar kundrejt interesave që ka patur regjimi atëhershëm, dhe shumë turistë të cilët ishin shumë afër kërkesës për të parë se çdo të thotë komunizëm, e zgjidhnin Shqipërinë si destinacion dhe e shihnin atë me të vërtetë. Mbas viteve 90 deri sot kemi gati 30 vjet dhe realisht ashtu sikurse çdo gjë në Shqipëri si një tranzicion i cili në periudhën e vërtetës ka qenë i gjatë. Edhe turizmi ka kaluar të gjitha vështirësitë dhe etapat e tranzicionit. Nuk duhet të bëjmë largesë nga kërkesa ambicioze që ka për të qenë konkurent në turizëm. Ne vim nga një sistem komplet me rezurse pothuajse zero, me një eksperiencë minimale. Jetojmë në një rajon nga më dinamikët edhe në botë, mund të quhet. Zona e Mediteranit është zona nga më interesantet. Dhe kemi eksperienca për rreth kufive tanë që konkurojnë në nivele shumë të larta. Kështu që kur turizmi në Shqipëri filloi të iniciojë, bëhet fjalë rreth viteve 2000, kanë filluar kërkesat, të cilat kanë filluar katalog të ndryshëm të operatorëve turistik kurajoz, guximtar që e futën Shqipërinë në hartën e pushimeve për klientët e tyre. Sot në 2020 mund të themi që Shqipëria, pambarësi statusit të Covidit ose statusit të aktual që po kalojmë, ishte në momentin dhe në vitet më të mira të startupit, mbasi në përhir të vërtetës
për një punë jo të vogël kurajoze nga operator të ndryshëm, pse jo von edhe Ministria e Turizmit e filloi të atashohi me kërkesat ambicioze të tregut. Kemi një qasje në katalog, po thuyse në mbar botën ku Shqipëria tashmë nuk është më indiferente, por është pjesë e hartës të tureve ballkanike. Kjo për arsye se destinacioni ku ne jemi është një destinacion me shtete shumë të kufizuara të vegjel dhe udhëtarët qoftë nga Azia, qoftë edhe larg Evropës e shohin Ballkanin si një destinacion. Dhe nuk mund të shpëtoj as Maqedonia, as Shqipëria, as Malizi, as Kosova, apo dhe Kroacia, dhe ne jemi përfitues tani nga Greqia dhe Kroacia, dhe operatorët kanë filluar ta kenë dhe janë shumë kataloge, shumë sajte turistik, për hir të vërtetës nga Amerika në Azi që e kanë Shqipërinë hartën turistike. Së fundi në 2-3 vitet e fundit, njërisi që e njohë akoma më mirë ishte krahas shkëmbimeve kulturore që ishin baza kryesore ku Shqipëria filloi zemra në fillën, ishte futja e tregut të Shqipërisë në tregun balnear ose në tregun e Bregdetit, dhe për hir të vërtetës, mbasi bota nuk është absolute pesyje standardeve Dubai ose ka tregje ku ne edhe mund të konkurrojmë, dhe me një modesti u fillua një hartë e re turistike e cila mund të them që në këto tre vitet e fundit ka përpjekje të jashtëzakonshme për të krijuar atë që quhet klasë shërbimi, për ta futur tregun në një ngjyrë turistike, për ta futur në konkurrencë me vende si Greqia, Turqia apo Kroacia, pse jo Malizi, dhe mendoj që numri i të ardhurve në Bregdetin Shqiptar në vitet e fundit për hir të vërtetës edhe për çarterat që janë ulur në Shqipëri nuk ka qenë indiferent me pritshmërinë. Dhe kjo ka filloi të krijonte një klim kundrejt dimensioneve ose të nevojave që kishte ky lloj turizmi, po flas për turizmin e Bregdetit, ku më njëherë filluan të lindin aksionistët e parë, themi, të turizmit për ture ditore, diku në hiking, diku në rafting, diku në shërbimet e tureve shumë të veçanta, dhe harta po fillon dhe po mbushet. Dhe klasa e shërbimit në hoteleri po fillon të kuptoj që turizmi nuk është më një rastësi, por është filloi të marrë një formë një vjeçare. Mbasi për hir të vërtetës Shqipëria ka një fat të jashtëzakonshëm dhe në këtë nuk mund ta injorojmë qoftë kohën, natyrën, mrekullit. Është një vend i vogël me mundësi deti, mali, kulture historike, natyrë për hiking, për biking, dhe turistët panë që po është një nyje shumë e rëndësishme në Ballkan dhe shumë ture filluan të centralizohen në Shqipëri. Do të thoja, është një mëkat botërore Covidi për të frenuar gjithë botën, por për ne që ishim të brisht sa kishim filluar të futeshim në këtë hartë dhe ishim realisht sa kishim filluar të krijonim këto shtresat e para të shërbimit, klasat e recepcionistët, menaxherët, ishte një vit, është një prerje që do na kushtoj për hir të vërtetës, mbasi nuk është shumë e mundur sa po shohim dhe nuk është aq shumë e thjeshtë për ta kaluar këtë tranzicion, mbasi janë prishur shumë raporte ku furnitorët e industrisë nuk kanë arritur ta përballojnë këtë nga ana ekonomike dhe kanë krijuar mënyra gjetjeje të ndryshme përballjeje, dhe të gjithë po kalkulojnë në mënyrë maksimale kostet e tyre për të krijuar atë që quhet nevojë e ekzistencës. Ndërkohë që destinacioni kishte marrë, ka marrë një ngjyrë, me thënë të vërtetën, sajtet turistike shqiptare janë cross point të shumë interesave në Ballkan. Një turist me kulturë historike kur vjen gjen pjesë historisë të Ballkanit dhe e fillon që nga Aleksandri i Madh në Maqedoni dhe përfundon në Cezare, përfundon në Venecien e pasur, ka shumë pika interesi në kulturën e tureve historike shqiptare. Kështu që u krijua ajo klasa e guidave profesionale që mund të themi dhe i dha një akses shumë pozitiv
shitjes së këtyre turave ose interesit nga tur operatorët botërorë. Jemi në këto momente, industria e turizmit, nëse do ta bënim një hartë, ishte në kurbën më të lartë të vetëm, në 2019-ën arriti kurbën më të lartë në 150 vitet e fundit. Dhe 2020-a, nëse do t'i rikthemi përsëri hartës, çfarë ka shkaktuar? Po, 2020-a ishim pikërisht në momentet që ne po përgatiteshim kur lindi Juan, kemi qenë të interesuar çfarë po ndodh në Kinë, por nuk e mendonim kurrë që kjo rrufe do shkatërronte jo Shqipërinë, po do të gjyrizonte të gjithë botën, jo vetëm turizmin, por gjithë ekonominë botërore. Në marsi u bllokuam, kemi pasur një lockdown të menjëhershëm, i cili deri në maj krijoi një shok, dhe mbas majit u prishën të gjitha planifikimet. Programi i lotarisë siç njihet gjerësisht, apo programi shumëllojshmërisë, është ka të bëjë në fakt me që të, në Amerikë që të diversifikohet popullsia, pra të t'i rritet shansi edhe atyre shteteve apo kategorive të cilat kanë më pak emigracion në Shtetet e Bashkuara. Dhe ky program, pikërisht programi i diversity visa, i vizave të shumëllojshmërisë apo gjerësisht programi lotarisë, ky program mundëson, si që ka mundësuar në fakt shqiptarve, dhe edhe sigurisht edhe vendeve të tjera, që të përfitojnë shumë nga ky program, duke mundësuar atyre që t'i bëjmë me green card, dhe më pas ata të mund të bëjnë bashkimin familjar për njerëzit e tyre, duke bërë qoftë edhe me green card për bashortën e tyre, bashortin apo fëmijët, apo në më tutje pastaj duke qënë me pasaport amerikane, pra në shtetas amerikanë, t'i bëjmë bashkimin familjar rrethit pak sa më të gjerë prindërve të tyre, vlezërve të tyre e tjerë. Pra ky program i jep një mundësi, një shans atyre popujve të cilët kanë më pak emigracion për të ta diversifikuar popullsinë, pra për t'i dhënë shanse edhe popujve të tjerë të cilët kanë më pak emigracion, dhe kjo është mënyra që është gjendur nga Kongresi për ta arritur këtë qëllim. Cilat janë hapat që duhet të kalojë një person i cili futet në këtë program? Hapi i parë normal është plotësimi i formularit online. Pastaj çfarë ndodh? Atëherë, normalisht në fillim të tetorit dilet me periudhën e regjistrimit, se kur është periudha e regjistrimit për lotarinë amerikane. Kusht është shkolla e mesme? Pra dy janë kriteret në përgjithësi, shkolla e mesme me kotë plot, ose të kesh një përvojë pune e cila të kualifikon. Ne gjithmonë i mëshojmë shkollës së mesme me kotë plot, sepse kategoritë e punës të cilat të kualifikojnë janë shumë pak ato punë të cilat mund të kualifikojnë, ose punët që janë të renditura për kualifikimin e këto program në përgjithësi në Shqipëri, janë punë të cilat kërkojnë jo vetëm të mesme, por të lartën në Shqipëri. Kështu që do ishte shumë e vështirë për dikë që të kishte një pozicion, pra po themi pa arsimin për katës, të kishte një pozicion i cili në Shqipëri do të kërkonte arsimin e lartë. Në kujtesën time, shumë pak kanë qenë ata persona që ja kanë dalë të kualifikohen në përmjet përvojës së punës. Ndaj, do të cek më tepër pjesën e shkollës. Mund të kualifikohen edhe persona me shkollën të cilën të mesmen e kanë part-time apo me korespondencë, nëse ata kanë mbaruar shkollën e lartë e cila është e njohur e akredituar nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve. Kurse personat të cilat kanë mbaruar shkollën e mesme me kotë plot në përgjithësi, sidomos gjimnazi dhe një pjesë e mirë e shkollave profesionale, gjithashtu kualifikohen. Pra baza është shkolla e mesme. Kur nuk e kanë shkollën e mesme me kotë plot, gjimnaz apo profesionale, shumica tyre të cilat duhet të kenë paka shumë një kurrikul të ngjashme me gjimnazin, atëherë duhet shikuar edhe pjesa që të kenë mbaruar të larta. Ka dhe një, shpeshherë më bëhet një pyetje dhe dua ta cek edhe këtë, a ka kriter moshe?
për të aplikuar. Në fakt nuk ka. Nuk ka vendosur Kongresi apo Departamenti i Shtetit nuk kanë një kriter moshe për të aplikuar për lotarinë. Por për shkak se kusht është shkolla e mesme, atëherë në një farë mënyre detyrimisht duhet që gjatë atij viti që jepen intervistat, pra jo në tetor të këtij viti, nëse supozojmë që në tetor të 2021-shit ti po aplikon për regjistrohesh për lotarinë, të përzgjedhurit dalin zakonisht në maj ose në qershor të vitit pasardhës. Pra, nëse po themi unë aplikoj tani në tetor të 2021-shit, dhe shikoj që jam përzgjedhur në maj ose në qershor të 2022-shit. Okay? Intervistat fillojnë të mbahen nga 1 tetor i 2022-shit deri më 30 shtator të 2023-shit. Prandaj quhet ky program do të quhet DV 2023. Nëse unë e kam mbaruar shkollën e mesme gjatë po themi në qershor apo në korrik kur mbyllet shkolla e mesme të 2023-shit, unë kam të drejtë aplikoj. Më kupton? Pra, pavarësisht se unë aktualisht nuk e kam mbaruar shkollën e mesme, por nëse unë do ta mbaroj atë deri po themi në korrik të 2023-shit, unë prap kam hapësirën e kohës nga korriku deri në 30 shtator që të më lëshohet viza. Sigurisht këtu rallë herë ndodh që vizat të mos ketë viza më në dispozicion. Pra tjetë ketë kufizim viza sepse janë lëshuar po arrim pragun e 55.000 numrave të vizave. Kjo është një çështje që rallë herë ka ndodhur, por gjithsesi unë do thoja që ata që kanë dëshirën që të aplikojnë, mund të aplikojnë dhe të mos kushtëzohen që nuk kanë mbaruar shkollën e mesme tani dhe nuk kanë të drejtë që të aplikojnë. Një tjetër konfuzion që kanë njerëzit është për një çift të martuar dhe fëmijët e tyre. Në qoftë se kemi bashorte dhe dy fëmijë, secili prej bashorteve ka të drejtën që të bëj aplikimin e tij ose të saj më vete si aplikant kryesor dhe duhet patjetër të përfshi, nëse është bashorti, ai do të përfshi bashorten e tij si aplikante derivative dhe fëmijët e tyre në 21 vjeç në ditën që po aplikojnë. Edhe një herë theksoj deri në 21 vjeç në ditën që ata po aplikojnë, sepse ky është faktor skualifikues. Nuk duhet se po duhet t'i cek një çik se shpesh herë kam parë që janë skualifikuar për shkak të këtyre gabimeve. Nëse nuk janë të martuar, nuk duhet të deklarojnë një bashorte ose bashort të arshëm. Pra, nëse në atë moment janë me gjendje civile të pamartuar, atëherë do të vendosin vetëm veten e tyre. Po të vendosin një bashorte të arshme, ky është faktor skualifikues, nuk e lejon rregulloria. Në të njëjtën mënyrë, nëse nuk vendosin bashorten dhe janë të martuar, pavarësisht se edhe nëse janë në proces divorci, nëse nuk ka vendim gjykate në atë moment që janë të divorcuar, po themi, edhe ky do ishte një faktor skualifikues. Një tjetër gjë ndodh kur fëmia nuk jeton me personin apo me çiftin, dhe nga njërë nuk e kanë vendosur, nuk e kanë deklaruar të aplikimi fillestar, faktor skualifikues. Dhe të vjen vërtet keq sepse njerëzit pritshmëria është që do marrin vizën, janë mëse të kualifikueshëm, kanë shkollën e lartë, pra i kanë të gjitha shanset dhe në ditën e intervistës konsulit dhe dyrot i thotë që nuk kualifikojnë. Një tjetër gjë dhe mund të them me knajsi që ja kanë dalë sepse vërtet kur punoja njërë një kohë në seksionin konsulor ishte dhe me qëllon dhe gjithmonë që konsulim thrisë dhe mua t'i jepja të lajmin jo të këndshëm, vërtet e hidhur, kur personi kishte bërë gabim në fotografi, në vendosin e fotografive. Çfarë sillte kjo? Në momentin që ti bën gabim në ngarkimin e fotografisë së sakt, pra të personit të duhur, pra i ndatron me dikë tjetër, edhe ky është një faktor skualifikues. Para disa vitesh dhe ishte shansi që drejtori i Kentucky, i qendrës konsulore Kentucky, ishte një ish shefi im dhe në një nga trajnimet që pata unë janë ngrita si çështje, sepse deri në atë kohë nuk ishte mundësuar që personit të shikonte, të arrinte të shikonte fotografinë që ai ose ajo ngarkonte në sistem, në aplikimin fillestar. Dhe kjo është nga gabimi apo nga një moskujdesi e momentit, kishte plot raste, kishte nga 10 deri 20 raste që skualifikoheshin vetëm për këtë çështje. Mirë po, që të gjitha këto ishin raste më se të kualifikueshme dhe ishte vërtet një ndesi jo e këndshme, ti thoje që nuk kualifikohesh.
ishte sukses, sepse u bë ai rekomandimi imi, sugjerimi imi, arriti që të bënte një ndryshim mbarbotëror dhe në aktualisht aplikimi ose regjistrimi, aplikimi për regjistrimi për lotarin, aktualisht të lejon që ti të shikosh fotografin. Ka patur prap tek tuk në një rast që ka patur në një, dhe më dhe nga bim në ngarkimin e fotografisë, por janë shumë herë më pak krasuar me në si qka që më përpara. Këto janë faktorët që të skualifikojnë i theksoj sepse vërtet kanë rëndësi. Një diçka tjetër do thoja prap për ata persona që nuk janë shumë në pjesën e kompjuterit, adresa e-mailit ka rëndësi, sepse në ata adresë e-mailit do të vinë edhe njoftime që të hysh tek llogaria online. E mira është që gjithashtu pasi të kenë kryer regjistrimin, personat të ruaj numrin e konfirmimit, jo se nuk e gjenë, mund të gjenë edhe më vonë, mund të ri gjenerohet, por e mira është që ta ruajnë atë numër konfirmimi, për të parë më vonë nëse janë përzgjedhur apo jo. Cilat janë disa nga pyetjet në përditshmërinë tuaj që bëhen më shpesh nga ata që janë futur kësaj rruge, si mund të themi? Po, tani unë preka çfarë nuk të kualifikon dhe njerëzit shpeshherë nuk dinë, për shembull, jemi çift, duhet të aplikoj vetëm unë apo edhe bashortja? Pra sepse është ai rregulli që nëse unë si aplikant kryesor aplikoj dy herë dhe njerëzit ngatrohen dhe thotë, "Ok, unë aplikova një herë." Mundet bashortja ime të aplikoj, a quhet kjo aplikimi dy fisht? Nuk është aplikimi dy fisht. Nëse unë aplikoj dy herë brenda një ditë program, atëherë unë skualifikohem automatikisht. Nga një trajnim që kam marrë nga Kentucky Consular Center, është rreth 20,000 aplikime skualifikohen në një vit të vetëm nga aplikime të dy fishta. Pra sistemi është aq i sofistikuar, edhe kështu që nuk doja rekomandoja kujt që të ta bënte një gjë të tillë. Kjo është një e tjetër, është në lidhje me fotografinë, nëse kanë përdorur fotografinë që po ngarkojnë këtë vit, nëse kanë përdorur edhe një vit më përpara, edhe ky është një faktor skualifikues. Pse është skualifikues? Sepse ka plot agjenci që në fakt marrin të dhënat tuaja nga aplikimet më parashme, po themi, dhe çfarë bëjnë ata? I riaplikojnë vazhdimisht dhe në momentin që ti del fitues dhe ti s'di gjë fare që agjencia ta ka bërë këtë gjë, dhe ata të kërkojnë shumë legësh për aplikimin dhe si thua të detyrojnë që, sepse sigurisht kur është edhe dëshira e personit, dhe ata të kërkojnë shumë të majme në këtë drejtim. Për këtë arsye, Qendra Konsullore e Kentucky i ka parandaluar duke mos lejuar fotografinë e një viti të mëparshëm që të përdoret. Pra për të minimizuar këto agjenci mashtruese, si thua për të aplikuar për personin, pa djenin e personit. Çfarë pyetje është të tjera? Në lidhje me shkollën në përgjithësi, pra cila shkollë të kualifikon, këtë pjesë dhe përsëri e them, në faqen e ambasadës amerikane në Tiranë, është kjo pjesa arsimit se cili arsim të kualifikon, sepse prapë me krenari mund të them që e kemi vendosur në faqen e internetit ambasadës, dhe në shumë faqe të tjera të ambasadave të tjera kjo informacion mungon. Kështu që dhe kam parë në fakt personat të cilët ata që duan arrin ta gjenë këtë informacion dhe janë goxhat informuar. Pastaj ka dhe persona të tjerë që e duan shkurt, e duan t'i japësh gjithmonë informacionin aty, nuk e bën kërkimin e dur në faqen e zyrtare. Dhe këshilla ime është gjithmonë shikoni një herë në radhë të parë, lexoni burimin zyrtar të faqes së ambasadës amerikane, sepse aty do të gjeni goxha informacion. Dhe pastaj, nëse ka ndonjë paqartësi, aty gjithashtu publikohen edhe udhëzimet në shqip, si të aplikoni, se si të shmangni gabimet të mundshme. Sigurisht është pak sa i gjatë, por ai që është interesuar, unë do thoja që ja del dhe nëse ka ndonjë paqartësi të vogël, ata mund të kontaktojnë ose ambasadën amerikane në Tiranë, ose në një personel të autorizuar që merret me këto shërbime. Ka shumë persona që merren me këto apo agjenci, çështja është që duhet shkuar te personat e saktë. Hey, hey, hey,
prizreni, morje shkoder, o hajde drime se të kamoder, me redursin e tiranen, ose në kështuhet zojnë nanen, unë traspeje dhe gjakov, o dreni të lape dhe rugov, mjen dhe qanje mitrovica, o ka qaniku e kamenica, mjen gjiloni e Prishtina, o ferizaji e veklina, o, kështu ka las bashku dorina. Në bache në tënde, dyse të rënjë mojolë, po se qurit kjo vajza, o që po me për me dojore, mos ma bën me dojore, po folë me dojë, se në shohinë bota, po kusheti se shtojonë, dhe lëzat kur bisedojnë më të lëzat, dhe lëzat kur bisedojnë më të lëzat, shoqja shoqen që nga cmojnë më të lëzat, shoqja shoqen që nga cmojnë më të lëzat, e dini e shini ju të lëzato, që na marin balështruaro, e dini e shini ju të lëzato, që në marim balështruaro. Dhe kur bardat qajnë fluturin, si ka nga jo loda, këndojmë nga lartë, me dashurim mojar bërim, palët e detit shkumojnë plodat, bashkë me shokët në brek kemi dar, sa kemi marë, s'ka deti varë, o moje bukurar bërim, shikojnë nga lartë, menojnë për ty, o moje bugu shqipëri. Bravo! Bravo! Tu man ku që moj bel, o, ma bën me si, ma bën me dor. Tu man ku që moj bel, o, ma bën me si, ma bën me dor. Ma bën me si, ma bën me dor. Të pretë djali në obor. Ma bën me si, ma bën me dor. Të pretë djali në obor. Barbaro Vasiliko, moj dhënte mi akushi do. Marbaro Vasiliko, moj dhënte mi akushi do. Moj dhënte mi akushi do. Se s'jami zoti për to. Dhënte mi akushi do. Se s'jami zoti për to. Faleminderit. Kënga e dytë është me Lule Moj Bardhule. Ma ke palino, me Lule Moj Bardhule, ma ke palino, me Lule Moj Bardhule, dule to je piua, balino fan mamua, dule to je pjallë lëberit, balino mua të mjerit, dule to je piua, balino fan mamua, dule to je pjallë lëberit,
mjerit, balino mua të mjerit, ma ke kusëno, me lule moj pardule, ma ke kusëno, me lule moj pardule, dule to je figua, gusëno falma mua, lule to je pja yllë berit, gusëno mua të mjerit, lule to je figua, gusëno falma mua, lule to je pja yllë berit, gusëno mua të mjerit. Gjama dani via via, o është Kosova, o është Shqipëria, resi se mërë qitelia, o sa e madhe, o është Shqipëria. Gjama dani via via, o është Kosova, o është Shqipëria, resi se mërë qitelia, o sa e madhe, o është Shqipëria. Kam një lot pikon sijar, se në sheku jam shqiptar, dhe kur malet im loj bora, për atë dhe nga si amora, dhe kur malet im loj bora, për atë dhe nga si amora. Gjama dani via via, o është Kosova, o është Shqipëria. Resi se mërë qiftelia, o sa e madhe, o është Shqipëria. Gjama dani via via, o është Kosova, o është Shqipëria. Resi se mërë qiftelia, o sa e madhe, o e Shqipëria. Faleminderit shumë, të lumtë goja, faleminderit shumë. Bravo. Faleminderit shumë, të knaqe, ke kënduar me shumë. Knaqësi. Si zoshte korbi të ndëmë, morëm botën anë banë, Greqin edhe Kanadan, Italie gjithë dë njën. Aman, aman, mo Shqipëri, e nga dy plesh, o në gjdo shtëpi, lutë në nënat, në avli, kve unë jo fëmit e mi. Kjo këngë në të vërtetë ka patur në zëmërën, ka rridhur nga unë dhe nga zëmërën e në nënësime e cila ishte përgatitur shumë prindër për largimin e fëmijëve të saj, edhe ajo nuk e donte natyrisht emigrim, sidomos pjesën time që isha në Gjermani, sepse shumë vite kam jetuar atje, njoh shumë mirë emigracionin, njoh shumë mirë anët, edhe të mira, apo edhe pjesën e problematikave që s'është e nevojshme ti përmend, tu se diem nga të gjithë, po ne bëjmë më të mirën e mundshme, edhe në këtë këngë kam thënë dhe këto fjalë. Përveç asaj atyre që i citove pak më përpara, them, jemi lirë dhe arian, pse të harrojmë vatan, të Zotët, po për të tjerë, sepse vërtet shqiptarët shkëlqejnë në shumë fusha, jo vetëm tani, po në shekuj, po për vende të ndryshme, fatkeqësisht, të Zotët, po për të tjerë, mbetëm më derë, okej, e bërë pak më popullore. Një këngë tjetër me tekstin e Çajupit, edhe atë kam shumë për zemër. Ku kam patur shtëpinë, ku kam njohur perëndinë, të parët ku kanë qënë, dhe varret që kanë lënë. Ku kam patur shtëpinë, ku kam njohur perëndinë, të parët ku kanë qënë, dhe varret që kanë lënë.
në mëdhe e quhet e toka, ku më karë në koka, ku kam patur në ne atë, ku më një dhe gurit atë. Milëndin e ti ku vajte lulio, lulio, lullë zahim me zëmëra moj, zëmëra më këndon. E bia i me moja djelit e ku është, e bia i me moja djelit e ku është, ja djelit e ku është. Tani një këngë që i përqep që do përre shpresës. Nëse i përqenin edhe këngë të tjera të mija, por unë atë në bajta mëndë. Nuk e di se kur gabova, kur të lash, a kur të mora. Bëra mira, bëra keq, o si ti abëj, o si ta ndreq. Hallë me ty e qëfë me ty, të kam dite natë në sy. Kur të kisha nuk të doja, kur më i ke të kërkoja. Hallë me ty e qëfë me ty, të kam dite natë në sy. Kur të kisha nuk të doja, kur më i ke të kërkoja. Ta vresh e gjën mi barë, kur gjën vresh i vendori, që ndërber ku vjen ka qipë, i nërri bashkë me, e moj bukur a më pinde, ishë të harri ishë si, Ora d'ora me trini viene tu ca Dormi dori mo Che vieni te Dormi dori mo e volete Che vieni Non mi bashkë, nuk mi bashkë, e ku do mi skatë tërpër. Po zarro mi gjutë në tërë, po s'pirë mi jetë në tërë. Ka e skatë tërpër, ku pami, mërënda zëmëra tërë. Marmi dori moj volese, se me jemi gja kushti. Marmi dori moj volese, se me jemi gja kushti. Marmi dori moj volese, se me jemi gja kushti. Marmi dori moj La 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 Përshëndetje shikues të Art UK TV Londër. Si çdo ditë të martë, jemi përsëri dhe sot në këtë komunikim. Një komunikim i cili rezervon të tjera informacione me vlerë për të gjithë ju, por sot do të përqendrohemi tek një grup mosh e veçantë, te mosha e tretë.
Dhe desha të bëja një pyetje të gjithë shikuesve tan që jetojnë në të gjithë globin, sepse ky është një televizion që ju adresohet të gjithë shqiptarëve që jetojnë në diasporë. Si ndihesh kur mendon për plakje? Mendoj që ta marr përgjigjen tuaj. Në fakt, shumë i pushton trishtimi, ankthi e madje tmerri. Kjo ndodh sepse plakjen zakonisht e lidhin me gjëra negative, sikur se është venitja e bukurisë, një trup më i brisht, humbja e kujtesës, apo sëmundjet kronike që bën një pjesë e natyrshme dhe zakonshme e jetës. Por në fakt, njerëzit nuk plaken njësoj. Janë specialistët që janë, por jemi dhe ne dëshmitarë të këtij realiteti. Disa persona të moshës së tretë gëzojnë shëndet fizik e mendor, disi të mirë edhe në moshë të shkuar, dhe ata mund të kryejnë aktivitetet e jetës ashtu sikur se i kanë kryer kur ishin të rinj, kurse disa të tjerë përballen me probleme. Fal përparimeve në mjekësi, sëmundjet kronike mund të kurohen ose të mbahen në kontroll. Si pasoj në disa vende, gjithnjë dhe më shumë njerëz po jetojnë më gjatë dhe kanë shëndet më të mirë. Por çfarë ndodh me këtë kategori njerëzish kur ata përballen me një periudhë pandemie? Realiteti është krejt tjetër. Mund të ndihen të izoluar, mund të ndihen të pafuqishëm, mund të ndihen akoma edhe më shumë të friksuar. Por janë në këtë moment ka njerëz të mirë me një zemër altruiste që ju ofrojnë ndihmë edhe në këto rrethana. Pikërisht do t'ju prezantojmë me dy të tilla, do të thosha sepse janë dy, një grua dhe një vajzë, është doktoresh Ruki Kondaj, presidente nderi shoqatës shqiptaro-kanadeze, dhe Oriana Naska, koordinatore e medjave sociale për këtë shoqat. Ato kanë marrë një nismë të interesante, më e cita kuptuar e nismë, sepse kanë realizuar në kushtet pandemie një seminar, duke përdorur platformën Zoom. Imaginoni me cilët, me ata që mosë më të mështën të dohë kur rjetët sociale dhe ashtë më tepë një platformë e pa njohu dheri para pandemis. Mirë se keni ardhë në studion tonë. Mirë se ju gjetëm. Mirë se ju gjetëm. Jemi në një komunikim me të gjithë shqiptarët në diasporë, sepse është një televizion që ofron këtë mundësi, e do kishim shumë dëshirë të dinit se si ju arritët realizonit një seminar të këtyre për masave, dhe si arritët e realizonit edhe në aspektin teknik, sepse ne dim, ne që merim me televizionin, nuk është aq e thjeshtë. Po, e para në faleminderit shumë për ftesën, që na keni bërë, për të shprehur edhe ne ato mendimet tona dhe atë eksperiencën tonë në lidhje me seminaret e shëndetit për të moshuarit, që erdhi në një kohë pandemie. Këto seminare bëhen në kuadër të veprimtarive të shoqatës bashkësisë shqiptaro-kanadeze, ku ne aderojmë, një shoqat me një histori 30 vjeçare, e cila përfaqëson gjithë trevat, gjithë moshat, gjithë profesionet. Duke parë që COVID-i izoloi gjithë njerëzit dhe jo vetëm Kanada, por në tërë botën, sinqerisht pjesa më vulnerabele është janë të moshuarit. Dhe për këtë arsye, të më thënë, komë që fillojmë këtë seminare dhe pse në një platformë tjetër, pra në platformën Zoom dhe jo direkt siç e kemi bërë diku. Tashti kjo është një eksperiencë që ne kemi bërë dikur në vitin 2015, unë kam shkruajtur një projekt për të moshuarit dhe kemi zhvilluar 5 seminare, por nuk kushte të tjera, nuk kushte audience, jo të tilla. Dhe duke parë që si mund t'i rifreskonim këto seminare, mendova që t'i kthejmë në platformën Zoom, edhe pse vështërësit janë shumë të mëdhaja për të moshuarit, që nuk i përdorim këto platforma. Por, ne kemi bashkëpunuar me familjarët, por t'i ndihmuar këtë moshuarit, dhe janë bërë familjarë, sepse ne çdo të diel organizojmë këto seminare, dhe njerëzit me zi presin që t'vije diela ora 2 me orën tonë, dhe me oraret e tyre që ne kemi një kalendar që kemi e qojmë në çdo javë, kur bëjmë njoftimet, për të njoftuar dhe për të parë orën që mos të ngatrohen. Mirë mbrëma, vlezër e motra. U jam Michele Greco,
jam një vla Arbreshka Kalabria. Sot jam nderuar se kjo televizion më bën një intervist mua Arbreshka Kalabria. Zëmi këtë intervist me një poezi shumë të vjetër që Arbresht që thot uditimin që patin Arbresht kur erti në Kalabri. Kjo poezi ka për titull Petkrat e të mira tona. Kjo është një këngë, është një poezi që u shkrua 4-500 vjetë kur vlezrat tanë janë dheun e tire e isha jo pjesë e migrimit qërka Greqia, që sot është Greqijës, ma mot ishen gjithë vlezrat tanë e prindrat tanë ka jo kotë. Kjo poezi thotë, Petkrat e të mira tona, na jam te korona, Bese na kemi me ne, oj e bukura more. Thelë të plas me ljotë ndërsi, na të lipismi o jarë bëri. Ma ljetan me lise driza, të bukur sheshe me muriza. Të bukur kronje, të bukur gropa, të bukur gjerthe me falopa. Jem e dhemi ndita litë, Ljami gjithë në arbëri e mos ju shomi më me këtasi. Dalandishe lez e lez, kur të visht ti njetër herë, vjen të visht ti te korona e mos gjën ti shpizet tona. Më në gjën trima hajdjar, po një qen që qofti vrar. Kur unistin gjithanit, dherat tan i këtin kasit, burrat gjith me një shortim, thritin grat me një vajtim. Ti lehana, ti stihi, oj more, oj arbëri. Profesor, Mikini Greko ishte të nderuar shikues Albukej TV, a i do tjetë në biset me ne për disa minuta në vazhdim. Si jeni ndjerë kur ai ka recituar këtë poezi? Është gjua shqipe e këtu e më shumë se 500 vjet më parë gjua që kanë folur shqiptarët. Arini ta kuptoni çfarë emocionesh, çfarë emocionesh u shkakton kjo gjuhë që vjen në veshin ton shumë e njohur. Ju falenderoj shumë profesor që na e sollët këtë poezi për të gjithë shikuesit e Albukej TV, të cilët jetojnë në diasporë dhe janë përhapur si dikur arbëreshët në Itali tashmë në të gjithë botën. Ju falenderoj që jeni bashkë me ne. Jam shumë kureshtare të di profesor Greko se komuniteti shqiptar i arbëreshëve të Italisë çfarë historie ka? Historia që ju jo vetëm e keni dëgjuar nga të parët tuaj, por edhe e keni jetuar. Po, në Arbresht në Italis, jemi sot 50 fshatra. Që na i thomi, jemi 50 katunde. Edhe në ashtu i themi, katunde. Shumë. Të parët katunde u ljen në 1450. Pastaj, gjithë format e emigracionet që qenë, qertin ka Shqipëria, ka Greqia, ato vitra, ka sekulli 1414, qenë shumë emigraciona, ata që janë më importante, janë 8 emigraciona qertin në Italit. Qenë edhe emigracione më të voglja se këto 8, ma këto 8 emigracione janë ata që janë më importante, që qenë më komplekse. Ka gjithë kjo këta emigrimi u hapti e u bën shumë fshatrat voglja,
e sotme, sot kemi 50. Këto 50 janë koncentruar mbi 7 regjiona ka jugu Italisë. Ka këto 7 regjione, 35 katunde janë në Kalabri. Kemi në koncentrim me katunde arbresht më shumë se gjithë tjere të katunde arbresht që janë në Italitë. Mandaj, gjuha umba e ronë në qikë më fort se ka tjeret që ishen më izulum. Ma njera sot kemi 50 fshatra që flaset gjuha e vjetër 500 vjetë. U thom një zemë, fshati jonë ka jeto një u lindë 1491. E akoma sot, ndë katun, flaset gjuha arbresh, ajo arberore e vjetër, si sot u jam e komunikojnë me ju. Edhe që të kuptojmë shumë mirë. Faleminderit. Sa periudha të valve migruese të popullsisë shqiptare drejt Gadishullit Apenin, një historia, profesor? Historia është shumë importante, pse këto fshatra të vogla mbajtin mbrënda e kreatin një model që edhe sot është i gjallë, e funksionon. Ki model ka di tre pjesë objektive, o dega. Një që i pari që model integrimit, që akoma sot na jemi arbresht, jemi arbresht ka gjaku, endimi mbrënda, jemi italiani, ma nëngu asimuluam bashkë me italianin. Na mbajtim traditat, zakonet e gjuhen ton, e atë zëmër shumë i mathë, që na akoma e thomi besa. Ajo fjallë rëndë që kemi na me gjakun shqip besa. E kemi më zëmër. Mandaj, ajo në mbajti e në lidi fort të mbajmë rënjët tanë. Me e mira formë e komunikimit është shpia. Ka gjithë shpit e arbreshve akoma sot flaset gjuha mëmës. Gjuha zëmërës. Prana ka sekulli qertin duhet edhe shkolla, ma e para shkollë është shkolla shpis. Atje trashegohet gjuha që prindrat jam mësojen djallërëve e vajzës. E kështu shkuan generata e sot në arbresh jemi djallë. E bashkë me ne jemi djallë, është djallë gjuha, është djallë e besa, janë gjallë zakonet që na akoma ka katundet tanë kemi aktivitetet, kemi rapsodit e Skanderbekut, e Kostondinin, e Dorentinen. Janë këndimet vjetra e të vjetra që janë edhe këndohen pa muzikë, se ahirasisht muzika, e qindruan të blokuar, të fosilizuar se si ishen 5-600 vjetë. E kjo një shurbes një mirakull, një mërkullushme, se akoma sot mbahen këto tradit kështu të forta, e kështu artikuluar e komplese. Mikele, ju vetë si keni mësuar gjuhën? Kush ua ka mësuar gjuhën? Ma të regoni pak historin tuaj personale. U, eksperiencën timi personale, ase gjuha, e mësova mbishbit, afer zjarët, afer trieses, se na thomi trieses, jo tavolino, si thuni ju, ka Shqipëria sot shme, triesa, ka triese që hahet buk, qep, valj, uj, gjithë to, hudër, këta
gjithë këto fjalë thohen u than e thohen sot ka nga shtëpi ka këta fshate arbresh. Është një model unik, u akoma s'pe një model kështu që u trashegua gjuha pa një shkollë. Pa shkollë. Shkolla ish shkolla mamit, shkolla babit, që na i thomi tatë, tatë e mëmë. Janë di termine, di fjalë të vjetra akoma se sot shme. Arbëresh, si emërtim, a ka një do me thënje një shpjegim gjuhësor? Po, arbëresh, kur ertin sultin ëmrën e arbëris, qisht 5-600 vjetë prapë, ata kur ertin sultin identitatin e tyre. E identitata tyre ishte vjen ka arbëri, gjaku arbër, e mbajti nëmër arbëresh. E kisht një, prana me sekullit shkuhën, arbëria undrua me Shqipërinë, no. Ma kur ertin prindrat tanë, prindrat dhe prindrat tanë, ata njihen vetë arbërinë. Ëmri i tyre ishte vetë arbërisht e murti në ëmrin arbëresh. Atak. Cilat janë sipas jush, profesor, disa nga arsyet e mbijetesës dhe të mos asimilimit të arbëreshme të Italisë? Nuk është e lehtë të jetosh 500-600 vjet në një vend dhe të mos asimilohet. Është një mrekulli, sikurse u shpreh dhe ju. Po, po. Kjo është një mrekulli e njëra sotshme u mbajtin këto rënjë ka vetëm 50 fshatra. Shumë vitra më parë, dhe ditri se kujtë prapë, ishen më fshatra, që të rëshkuar koha, na i thomi moti, të rëshkuar moti, koha, u asimiluan. E mandaj, sot kemi vetë ca traqa, ca pak rënjë ka këto fshatra që u asimiluan. Më të shumët nëngu asimiluan, e mbajtim identitatin tonë. Një kontribut të madhë ka kjo identitet që mbajtim, qenë shumë shkrimtarëra arbresh shkrytin. E më të shumët shkrimtarë arbresh që bën livre, janë më të shumët, janë e më të gjegjur, thomina, më famozë, më të gjegjur, i kemi në Kalabrit. Patim Derada, patim Zef Serembe, e gjithë këto profesor që janë sot shme universitetit, Zot Solano, Zot Belushi, janë gjithë shkrimtarat mdhenj që u formuan ka qisha, që dhe thomë, do me thonë se qisha nëm në ostakoloj neve të mos në bajem gjuhën. Anci, kontribuirti da një dorë të mbajem gjuhën. Mandaj, sot shme, ndere ju veni ka ndenjë qishë arbresh, mesha bëhet tri gjuhë, italisht, bëhet shqip, thohet e shkruhet shqip, e thohet grek, të tre gju, ka ta që kanë rritin katolik, tjeret thohet vetë italisht. Do me thonë, se janë shumë kontribute që patim, e në që influenza qishes o politikes ka kjo tipologji emigrimi. Shqiptarët, në përgjithësi, shqiptarët e hershëm flasin, e kanë punuar skulpturën? Po, po. Në gërmime kemi pas mundësin që të gjejmë edhe copat vjetrat skulpturave, edhe detaje shumë interesante para shumë viteve. Cilat janë zonat që ofrojnë një pasurinë në këtë fushë, në fushën e skulpturave?
Në fakt, Muzeu Kombëtar Shqiptar, që është në Tiranë, na jep një paraqitje të ulësishme të skulpturave shumë të bukura. Sa përqindje të tjera në Shqiptar, apo kryesisht kanë qenë skulptura të mbritura në Shqipëri, ju nga ulëmtimet tuaja, çfarë keni kuptuar? Ndoshta mos ta them që 50% kanë qenë të mbritura, do me thonë të ka ardhur nga dikun tjetër aty. Po që pasqyrohen në mënyrë shumë mirë, do me thonë e kemi edhe muzeu në Kosovës, i cili janë shumica e artefakteve dhe skulpturave që janë gjithë gjatë hulumtive që janë bërë në vendet e ndryshme në Kosovë. Ju keni bërë, keni shëtitur shumë në përbos, jeni një ambasadore tani e Shqipërisë në fushën e skulpturës, përpos edhe skulptorve tashmë me emër shqiptar. Keni pasu kontakte me shqiptar që jetojnë jashtë shtetit, keni pasu kontakte me studiues, keni pasu kontakte me të huaj që mund të kenë qenë rastësisht të planishëm në ekspozitën tuaj. Mund na përcjellni detaje nga opinionet që ata kanë dhënë në bisedën që keni bërë me ta? Po, dhe me thonë, në shumicën e rasteve, njerëz që kanë ardhë me i pa veprat e mia, më kanë përgëzu për idenë që unë e kom përzgjedh një figurinë që është Hynesha në front, që është simboli Prishtinës, edhe kom gërshetu dhe madje në rastin e fundit në Berlin ishte, kur një qytetar që edhe me pa ekspozitën, ta ma ke jep një motiv që unë të marrë një artefakt nga qyteti jam edhe ta transfermoj me një mënyrë që shune e di me realizu. Dhe me thonë, ka qenë edhe një mesaj për të tjerët se kemi shumë mundësi që Kosova në përgjësi edhe Shqipëria ka vlera shumë të mdoja. E dim që kemi pani të trashëgimisë kulturore gjithandej, edhe se cilin nga artistët mundet me pas një ide që më realizu përmes një figurine, një skulpture, pikturë, veshje tradicionale, me prezentu vlerat e trashëgimisë kulturore na për botë. Është shumë rëndësishme mesazhi se çështje përqen te pala tjetër. Që në Paris, kur kam qenë, momentin që njerëzit kanë ardhë dhe kanë pa Hynesha në front, madje nuk më kanë pyetë se cila është figura. Ka qenë ndjenjë mirë kur ata kanë ditë historinë e Hyneshës. Edhe më kanë përgëzu për idenë që unë e kom përzgjedh pikrisht simbol për me prezentu vendin tëm. A ka një klasë të re artistësh shqiptar, jo vetëm në vendet ku jetojnë shqiptar, po dhe në diaspor, të cilët e duan skulpturën dhe duan që ta kenë si lajtmotiv të jetës së tyre, apo vije të re një tërheqje, një vështirësi në këtë drejtim? Është pak e vështirë në këtë drejtim, sepse unë gjatë gjithë kohës kam bërë shumë të madhe dhe kam bërë apel madje që t'i ftoj të gjithë skulptorët ose skulptorët të mbashkangjite në rrugtimin tam edhe të krijojmë diçka të bukur ne si skulptor të ri, si gjenerata të reja. Por është, nuk është që kam pasur një mbështetje ose një si të them që mu ka bashkangjit dikush që të realizojmë diçka së bashku, se jo gjithmonë mund është vetëm ja u dalë situatave të tila. Por të skulptura është një problem shumë i madhë, se është punë shumë e zorshme dhe jo shpesher mund është me ja dalë. E këtu ndështë është problemi që artistat kanë baru si fakultet, edhe pastaj kanë vazhdu dizje që jënë marrë me skulpturën në vazhdimësi. Mund të ndodhë që të vi një moment që artistët shqiptarë të cilët merë me skulpturën të mos gjenden? Se di, nuk je, për fatë kesh nuk jemi shumë.
në trojt shqiptare, nuk jemi shumë skulptora aktiv që po bëjmë i pun të madhe ose po promovojmë. Problemi që ndronë edhe tek institucionet e dhe Shqipërisë dhe Kosovës që nuk na ofrojnë një mundësi të tillë neve si artist, e sidomos neve si skulptor. Edhe kjo është problemi që ti nuk mundesh me realizu diçka të tillë pa pas edhe mbështetje financiare, sepse skulptura është profesion që është shumë i kushtueshëm. E nga njëherë ndo në keqë për faktin se sa do që ki dëshirë me realizu diçka, momentin që ti nuk e ki mundësin financiare atër të mbesin vetëm skica në lirë, fatë këtësisht. Më shoni një kureshtje, është kureshtja ime personale, po besoj se dhe shikuesi që po na ndjekin mund të kenë një pyetje të tillë. Në rang botror, mendoj që Parisi, Italia, Roma, to janë vendet botërore që momentin që zbret aty ki tjetër ndjesi. Ndër unë kur u ktheva prej një rrugtimit për 5 vjet që rrugtova duke nisë prej Kroacisë, Romës, Italisë, Berlinit, Parisit, Amerikës, edhe më bën pyetjen si lishtë ndryshimi mes Kosovës, do me thonë Shqipërisë, Kosovës edhe vendeve të ndryshme. Tash madje nuk muj as ta bëj një krasim të tillë, sepse e dim që Kosova është vish që 20 vjet shtet i ri edhe shpesher është problemi, janë probleme tjera që na nuk mune me i njerëzit kanë probleme ekonomike dhe që nuk ju bie në mend për artin, se çka do të vendosin e muret e tyre, se shumica nga ta nuk i kanë asë muret e shtëpisë, e madje edhe për me mendu se çka do vurin muret e tyre, një pikturë ose skulptur. E që kjo është për keqardje, po fatkesish realiteti është kështu. Edhe Kosovë dhe në Shqipëri, do me thonë, nuk është një punë që muj me bo një krasim me vendet e ndryshmet e Evropës edhe të botës, se jemi shumë brapa me vetë formimin e shteteve që ka ndodhë shumë vonë. Ju u cilësua tre çështje shumë të bukura, që kam dëshirë që mos t'i kalojmë letë, por të ngelemi pak. Te figura Aleksandër Mojsiu, çfarë vlerësojnë kryesisht austriakët? E vlerësojnë aktrimin e tij, zërin e tij, po edhe qëndrimin e tij, se dihet ai ka pasur një qëndrim kundër fashizmit. Edhe për me thënë këtë, ndoshta pak, që është pak më pak e njohur, ajnë largohet edhe nga aktrimin në disa momente nga ato rolet e veta, vetëm vetë për shpetun nga arrestimi, sepse ai kishte edhe një emër Mojsiv, Aleksandër Mojsiv, që dihet Mojsiv nga aja hebreishtja e vjetër e tjera, e që i ka ndosh me dhe kontonacion, ka ndosh me dhe edhe ka i e tjetër për arrestimin e ti, që ke ndodhe Norbert Joklit, ke ndodhe shumë figurë madhore në atë kohë që ishin më rëgjin e brejë, për që ishin Gjerman në folës, që ishin studius të mirëfilt me të nivellit botëror, pëse së të më zindot edhe Aleksandër Mojsiv tonë. Dhe kështu që ajo edhe ajo vlerësohet, pra vlerësohet zëri, vlerësohet qëndrimi ti, vlerësohet figura e ti, po vlerësohet edhe figura edhe qëndrimi ti njerëzor në atë kohë e cila jeton edhe sot, ajo qëndrimi ti jeton edhe sot edhe është mbure për, edhe për njerin austriak tjertë i cili kur e mendon një figurë kulturore që nuk don të i nënshtrohet një rrymë politike, ajo është njeri me vlera të larta. Ngelemi pak të Karl Gega, a ka punime të ti në Austri? Sepse në Shqipëri e dim. Po, ka punime të shumë ta. Karl Gega është gjeni, i ku ishte gjeni kohës, në ata që se di në e në moshën 17 vjeçar doktoron, do të bëhet doktorin matematikës, jo vetëm në Austro-Hungari, po ishte i njohur edhe në Angli, ai si inxhinier, punon edhe në Angli dhe është ndër projektuesit gjenial që projekton hekurullat ndalësive të larta malore në Angli dhe në disa vende, por kryesisht në Austri. Ura e Simmeringut, e drejtimi e Simmeringut nuk është larë nga këtu, edhe urë me dy kate, ose tri kate me harqe, janë urat që ai ka projektu dhe tash janë si trashëgimi kulturore botërore, a inxhinier ka qenë pikërisht Karl Gega.
Po dhe tunelet që kanë ndërtu mbi to, tunelet që i kanë thyë malet e fuqishme, farë malet e Austrisë që lijen drejt rrugët, që Austria Hungaria ishte fort, edhe me ndonë të dalin sa më shpejt në deti, ndërtimi e kurullës ishte strategji që del në Austro-Hungaria në pjesën e Adriatiku, dere në Trieshtë, në Rijek, edhe pasaj në Shqipëria, dhe faktikisht vitet 16-18 të Austro-Hungaria i rrë poshtë dhe pjesën periore të Shqipërisë, edhe antimat mla edhe në treva shqiptore në thyrjen atyre barjerave, atyre asoj rësire, thësmanë që kështë e mbjellë në teritorin shqiptore në të pjesët veriore të Shqipërisë. Pra, Kalliega është gjeni, edhe është krenari që ta se cilin njeri në botë edhe në Evropë që përmenë Kalliegen është faktikisht një gjeni. Unë këmë pasë e kësë raste që kur kemë kontaktu, që nuk e kanë ditur që aje është shqiptar, ata e në mahnit figura kutarë të kulturës, që nuk kanë lezun të shumë për Kalliegen, kur ju kom tërgu që aje bile ka qenë një projekt, më kujtohet mirë tri javorë, kur kom punu tri ditë në atë projekt, edhe kur ju kom tërgu, thomë, si nuk e dinë disa, se ju të gjithë që aje është shqiptar, atër janë mahnit me te, Gega, Diamër, por edhe faktikisht, aje ju vetë mbenër, por faktikisht e me genealogjin e prijares është vërtetu nga shkenstarët që aje ka origin nga shqiptarët, të cilët kishin migru pas vdekjes së Skënderbejt në Zarë edhe në pjesët e Dalmacisë, prej aty në pjesët e Trieshtës, edhe prej atje në, ase Austro-Hungaria i kishtë ato teritore kretë, për ishin pjesë të një shtetit fuqeshme, pjesë të armë një pjesë kërësisë të Italisë të tërë. Edhe kështu që, faktikisht, është një fazë ku u që erdhë momenti i njohes ti si figurë madhore. Në universitetin e Vienës e gjeti vetën, në ulimtimet e ti, edhe këtu doktoran, edhe pastaj i meret me ulimtime edhe me projektet cilat janë gjeniale për kohën e atëherme, por gjeniale dhe në kohën e sotme. Është muzeu, është shkolla e lartë teknike, këtu ku mund vizitojnë dhe vizitojnë të pëthuiset gjithë turistit, po dhe ne që jemi këtu, i vizitojnë shpesh këtu edhe njithemi me praktikisht me ato qëfar ka lënë dhe qëka ka dhe Kalliega. Kemi pas fatë që kemë njerë të tilë. Në Austri gjenden shumë pika lidhse me historinë e Shqipërisë. Nëse historinë e Shqipërisë dhe konsideronim si një film, disa episode janë luajtu në Austri, dhe sidomos në Vienë. Nëse ngelemi në lidhje me figurën e Skënderbeut, që lidhje ka figura e Skënderbeut me Vienën? Dihet mirëfillë që përkënarja dhe shpata originale e Skënderbeut janë në rruhën në muzeun e popujve të arteve që u të shtonë në Vienë, tani e shumë vite, dhe me dhonë disa sheku jo vite, dhe raportet në mes të kombëve shqiptare dhe gjerman ishin raporte misore, vazhdimisht, në planet strategjik të zhvillimit të dy kombëve, edhe lufta e Gjergj-Kastriot Skënderbeu kundër Perandorisë Osmane është vlerësuar dhe vlerësohet akoma dhe sot e kësaj dite. Të kombi gjerman dhe hasim pëthu gjithkon në literaturë muzikore, literaturë të artët, shkencëve, të artët ushtarak, si përmenda onë që para 400 vitesh Gjergj Basta shkruan dy libra vetëm metodologjia për dorim të shpatës e Gjergj-Kastriot Skënderbeut. Të vëzhon është një figurë markante, cila jo vetëm është shqiptare, për është një figurë madhore e cila është vërsuë në kontinent. Pra nuk kemi vetëm me shqiptarë, por kemi të bëjmë, Gjergj-Kastriot Skënderbeut ishte një figurë markante internacionale, jo vetëm nacionale. Jënë shkru edhe poema, jënë shkru edhe në muziken klasike, krimet, caktuara, vetëm për Gjergj-Kastriot Skënderbeut.
dhe nuk ka shqiptar që vjen, vjen edhe mos e viziton përkrenarën dhe shpatën e Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Edhe para 120 vitesh, 130 vitesh, kur vije këtu për shërim, i madhi ndaj infrashëri, ai kthehet në Belvedere edhe shef varur, i shef përkrenarë dhe frymëzohet shumë dhe shkruan ato rreshtat të njohura. Belvedere në Vjen, më tukë që pashë Skënderbeu. Të me thonë, kjo është një diçka që është madhështore, jo vetëm për ne, por edhe për gjithë botën progresive, e cila ishte në mbrojtje, që ndërët në mbrojtje nga ne që e qujmë nga Perandoria Osmane. Vjena është rrëthu 2-er, 3-er nga së thonë Sulejmani dhe Perandorët Osmane, por fatëparësisht në mendimin edhe të tjerëve ka shpetu pa u pushtu Vjena dhe kështu konsiderohet Gjergj Kastrioti Skënderbeu si mbrojt i një kulturës perëndimore, një traditave historisë perëndimore dhe nuk është ajo e kohët kur papa vetë i japë cmimin si kalorës. Kalorës, të me thonë, është një titull i lartë për Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Pro ka është një orë. Është një orë Skënderbeu, është një orë edhe jemi krenarë që kemi për krenarën dhe shpatën pikrisht në Vjen, ku në një vend mik i cili në ka vlerësu dhe në vlerëson edhe vlerësuen për është. Ekzistojnë shumë mite për Skënderbeu, shumë gojë dhëna. Ndërkohë që në Austri dhe sidomos në Vjen, edhe në bibliotekat e njohura të këtij vendi ka literaturë të bollshme të vërtetuar shkencërisht. Ju vetë keni pasur dhe mundësinë të hyni në këto biblioteka dhe të shikoni nga afër këto të dhëna. Nga të gjitha studimet që keni bërë ju në mënyrë personale edhe si studiues, çfarë ka bërë më shumë për shtypje nga çdo gjë që shkruan për këtë figurë? Me ka bërë për shtypje shumë vlerësimi që i bëhet atij. Është një vlerësim i lartë. Jo vetëm në atë kohë, po edhe kohë, edhe në kohët më vonë, vlerësohet shumë figura Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Edhe ajo është si bazë piknisje e identitetit kombëtar shqiptar. Në gjithë literaturën që përmendë edhe më vonë, gjithmonë Gjergj Kastrioti Skënderbeu përmendet si titull një hero i shajit kombëtar shqiptar. Kjo nuk është pak. Unë e thashë që teknologjia, teknika e luftës e ti është përdore në Austri. Gjergj Basta, thashë, dy libra e ka shkru si përdore edhe i ka pas strategjit të fuqeshme dhe ka sukseset më dhanë e luft për mbrojtën e Austro-Hungarisë në atë kohë. Dihet që është mës me unë histori, a i ka rritë dhirë në Transilvanin pjesën e Rumunisë, Hungarisë në pjesën e në mbrojtë e kunder kurdhive otomanit tjera. Është një historie thellë atje cila ndoshta nuk ka pjesë e emisionit, por kjo tregon se ai ka marrë frymëzim, po ka marrë mësim nga teknologjia edhe forma e organizimit të mbrojtjes nga Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Përveç se si luftëtar, si njeria, ka të dhëna se çfarë karakteristika, çfarë cilësish ka pasur Skënderbeu si një njeri, flasim jo si luftëtar. Gjergj Kastrioti Skënderbeu nuk ka qenë vetëm luftëtar. Shumë më i madh ka qenë si figurë shtetërore. Ai ka qenë një gjeni edhe në aspektin e organizimit të shtetit dhe në aspektin e organizimit shoqëror. Ai fliste 7 gjuhë, që do thotë nuk ishin pak. Ai kishte një diplomaci të fuqishme të kohës, e cila ishte shembull për kohës se si organizohet një vend i vogël, po një kombi vogël me aq fuqi dhe me aq bindje në fitore. Dhe kjo nuk është e rastësishme që gjitha ato suksese i arrin Gjergj Kastrioti Skënderbeu pikrisht falë asaj që ai ishte një orator i jashtëzakonshëm, ishte një bushtetasi i fuqishëm, shumë më shumë ka qenë bushtetasi në bazë hulumtimeve se sa që ka qenë një luftetar. Pra dyja ti ka pas, edhe bushtetasi, organizim, shumë i zgjuar, ka lexuar shumë, ka ushtru shumë,
Po, mbi gjitha ka qenë vlerësues i madh i rrethit ti, i kombit ti, edhe porositë ti në fund letrën e ti, edhe porositë ti në dokumente që jasën dhe janë geniale edhe janë aktuale për ditën e sotme. Fakti që ju jetoni aty dhe edhe si karakter jeni një person që kërkoni, unë e njoh këtë aspekt të personalitetit tuaj, fritet shumë për historinë e përkrenarës dhe të shpatës së Skënderbeut, mënyra se si kanë arritur ato në Vjenë. Ju mund të na shuani kureshtjen meqense vetë keni studiuar dhe keni parë jo gojdhëna, por keni parë të dhëna shkencore që vërtetojnë pikërisht rrugën që është bërë që këto dy objekte kanë mbritur aty. Sipas atyre deri me sot çka janë ulumtimeve, shkrimeve, dokumenteve që i kam hasur edhe që ka në shtypin botro, në shtypin austriak, biblioteka edhe në arkiva del që nga familja Gjergj Kastrioti Skënderbeut dy shpata, jo të një për dy, tri shpata i merë konti i pjesës e Tirolit në Austri në atë kohë, edhe i dërgohë njëra për tyre i dërgohë si shpërblem, edhe pastaj ai, gjenerat pas gjenerat i përcjel të familja e ti, dhe në thotë, to kanë qenë familjet pasura, konti, familje sunduse, edhe cilat ma vonë, gradualisht, ato vinë në kur pasurohet, kur të themelohet muzeu i Vjenës, ato vinë në muzeun e Vjenës edhe bëhen si pjesë e muzeut shtetëror, edhe cilat i ruan edhe sot që vlera e tyre është shumë e lartë. Para 2-3 muajve kam shkruar edhe një artikull në një gazetën tonë këtu që e kem, për si arritën përkënarë dhe shpata Skënderbeut në Vjenë, është si mbas Leo Freundlin, a i cili mas mire i ka ditë përimet të kësajsin dheri me sot. Por edhe ato nuk janë krejt në vërtetuara, por shumica janë të besushme. Në breg pulvarat qajnë fluturim, si ka nga jonë plot marë. Këndojmë nga lardhë me dashurin o e arborin. Të parë ta me brengë të lanë, sa po më nuk të parë. Por sot si lule ma jeti, moj shirëbërin. Valën dhe deti qumboj në loda, bashkë me shok në breke mitar, sa kemi marë, s'ka deti va, o moje bukur arbëri. Shikoj nga ratë, mendoj për ty, o moje bukur shikoj. Për fejnë e dhe t'i rëjnë më da, me stetin në stupin. Shkuan ka shmote dhe gësu than, mu jarë bëri. Kjo kënga jo, për ty për herë, na tjetë si zjarë në gjithë. Tensja rrit, ne jemi përjet, më shikërë. Balët e depi që më boj në flota, bashkë me shumë në breke mi danë, sa kemi malë, sa dhe ti va, o moje bukurarë përri. Shikoj nga lartë, mendoj për ty, o moje bukur shqipëri. Shikoj nga lartë, mendoj për ty, o
je bukur Shqipëri. Përshëndetje, përshëndetje. Mirë se keni ardhur në Alb UK TV Londër. Një përshëndetje speciale nga Marcela Çibukaj dhe Vitmir Basha, një kohësisht me ta është edhe një kolegi tyre. Marcela, kush është? Atëherë jemi me Vitmar Bashën, i cili është i kejuar im, dhe me Blerat Këpuskën, një nga kitaristët më të mirë që kemi në trevat shqiptare, vjen nga Gjakova, jeton për shumë vitesh në Tiranë, ku ka me familjen e tij që po na ndjek me siguri, dhe jemi mbledhur këtu në shtëpinë Basha Çibukaj për të përshëndetur të gjithë ju. Faleminderit shumë për ftesën dhe një përshëndetje shkon të gjithë shqiptarëve që ndjekin Alp UK. Një urim sa më të për një vit sa më të mbar të gjithëve si fillim të këtij takimi së bashku. Faleminderit shumë për ftesën. E dëgjojmë në të gjithë botën Marcela, Vitmar, Blerard, patjetër që shqiptarët sikur se e kënduat edhe ju janë shpërndar gjithandej. Me se duket energjia jon ka qenë aq e madhe sa nuk kemi lënë asnjë vend të botës pa e prekur dhe pa jetuar. Desha t'ju pyesja, a di diçka për origjinën e kësaj këngë që sapo keni kënduar? Atëre, kjo këngë është sjellë në skenë në fakt nga e madhja Nexhmi e Pagarusha dhe dhe është e shkruar nga Avni Mula, e cili sapo në vitin 2020 është ndarë nga jeta, një mjeshtër jashtëzakonshëm. Është një këngë në fakt që unë, sidomos kur isha e vogël, e këndoja shpesh, duke jetuar shumë vite jashtë. Ideja e këtyre shqiptarëve që rrinin në bregun e detit dhe shihnin vërtej detit, imagjinonin Shqipërinë e tyre që kishin lënë kohë më përpara. Dhe nuk e di, është një këngë që më emocionon shumë, me siguri edhe interpretimi i Vaçezelës i ka dhënë një si thotë, i ka dhënë vulëm kësaj këngës, me siguri. Por janë nga ato kompozimet që bëjnë pjesë tashmë të historisë të muzikës, janë nga ta himnet shqiptare që ja vlen të këndohen, sidomos primit të madhën gjyrë për atë dheon. Por një interpretues të këngës, a është e rëndësishme të njihet me domethënien e tekstit që do të interpretoj, pse jo dhe me historinë e saj, apo nuk ka rëndësi? Atëherë, unë në fakt që në hapat e mia të para me muzikën, mbaj mend që kam patur një mësues, një maestro, e cili më ka udhëzuar në kanto në fillimet e mia, për shumë kohë gjatë leksioneve, më çonte prapë mbrapsht në shtëpi duke më thënë që nuk je përgatitur mjaftueshëm dhe unë nuk e kuptoja pse nuk isha përgatitur mjaftueshëm. Fakti që ai thoshte nuk je përgatitur mjaftueshëm është sepse nuk kisha futur në analizën e tekstit, jo vetëm të melodisë, po të tekstit, pra të mesazhit që përcillte ajo këngë. Dhe unë që atëherë fillova të mësoja që këngët në fakt kanë një kuptim, kanë një mesazh që përcillen nëpërmjet notave. Dhe autori i tekstit me siguri ka një diçka për të transmetuar tek publiku. Ndaj është shumë e rëndësishme që çdo interpretues të di për çfarë flet ajo këngë. Ne këtë e bëjmë një analizë jo vetëm e këngës shqiptare, por edhe Vitmari që është përcjellës në disa repertore, jo vetëm atë të gjuhës shqipe. Apo jo Vitmari, kur dëgjojmë për shembull një këngë nga Bob Dylan apo nga autorë edhe të huaj, gjithmonë jemi futur në diskutoj dhe është shumë e rëndësishme teksti sepse është një pjesë shumë e madhe, ndryshe kënga do ishte instrumentale, siç është muzika klasike për shemb. Po është e nevojshme domethënë që edhe të jetë teksti, përderisa teksti është shumë i bukur. Në këtë rast e kjo më e bukur arbëri, është e rëndësishme që edhe ne ti futemi thellë domethënies së këtyre vargjeve. A ndikon kjo te emocionet dhe mënyra se si do ta përcjell një këngëtar një këngë te publiku? Më ka rastisur shpesh që të këndojmë një këngë të njëjtë, për shembull, disa interpretues në një skenë. Kjo edhe kur kam qenë pak më vogël, por edhe tani që jemi në skenë të madhe. Na ka rastisur që i njëjti fragment, i njëjtat vargje të këndojnë nga disa interpretues. Dhe prapë përcillen tek publiku në mënyrë shumë të ndryshme, edhe pse janë të njëjtat nota dhe të njëjtat melodi dhe të njëjtat vargje. Kjo do të thotë që dikush, ai që përcjell më shumë, e ka përvetësuar, pra e ka bërë të tijën atë tekst.
dhe është futur brenda asaj historie. Në qoftë se bëhet fjalë për një histori dashurie apo bëhet fjalë për një për shembull së fundmi, Mbrëmë në darkë me Rastisi, të këndoj një këngë e cila është kompozuar nga nga mjeshtri i madh Agim Prodan. Ishte një mbrëmje homazh që u bë këtu në Shqipëri pikërisht për familjen Prodani. Dhe një gjë që unë ndjeva në lëkurë, që ishte me të vërtet shumë emocionuese, ishte kënga e nënës, nuk e dinë se ju e mbani mend, ku thoshte, nënë, emër i dashur për mua, më je shtrenjtë të dua, sa jetë e tërë për ty do thurë melodi. Pra, i njëti tekst, për shumë, dhe njëtët vargje, të njëtët këngë, në qoftë se nuk kuptohen në atë kuptimin që edhe vetë tekst shkruajtja apo kompozitori ka dhënë asaj këngë, nuk do arrijnë kur të përcillen me të njëjtin emocion të publikut dhe publiku do ta ndjejë që janë si të zhveshur, janë si bosh. Kështu që me siguri ndikon shumë fakti i të bërit i të futurit atë gjendje, atë histori që kënga përcjell. Dhe me qënë se kënga mund ketë disa variante interpretimi të personave që e kanë interpretuar atë para jush, sepse i bie se çfarë brezi interpretohet kjo këngë, mund tjetë një këngë që ka 100 vjetë që interpretohet nga artistë ndryshëm, ju personalisht, edhe ju Marcela, edhe ju Vitmar, cilin variant zgjidhni? Apo realizoni diçka të re, bëni një variant tuaj, në mënyrën e të interpretuar? Personalisht, më pëlqen shumë ai versioni original i Vashezelës si e këndon me atë kitarën klasike, që është ulur me karrigen mes të skemës që e qanë, do të thënë, atë këngë. Pastaj ne këtë version e sillim afërsisht si e saj, por jemi me dy kitarë. Për shembull, ideja është që në të gjitha këngët që me të cilat ne përballemi dhe mund të themi me plot gojën që jemi me shumë fat, si këngë, sepse kemi patur mjeshtër të jashtëzakonshëm që kanë kompozuar dhe kanë përcjellë vlera të çmuara në artin shqiptar, qoftë atë në teatr apo në muzikë, si muzikant dhe si këngëtare, mund të them që mundohem të mos largohemi shumë variantet origjinale, sepse një freski gjithsesi i vjen kompozimit. Nëse mendojmë kjo këngë është shkruar në vitet 60-70 me siguri, domethënë dhe është përcjell me një tingull komplet ndryshe nga një këngëtare që kishte një stil ndryshe, një vokal ndryshe. Ndaj vet fakti që e interpretojnë disa të rinj, brezi pasardhës, domethënë që vetë ka e mbartë një lloj moderniteti kënga. Dhe ndaj nuk duhet të cënuar më shumë. Unë nuk jam shumë pro kur merren këngët apo merret repertori dhe transformohet, sepse duket sikur i humbet edhe bukuria, lezeti që vetë kompozitori apo tjetërsohet, domethënë, tjetërsohet kënga shumë deri nga shpirti origjinal, nga shpirti origjinal i këngës, pse u shkriu. Kjo është më tepër të sigurt për kompozim, domethënë, për historinë. Dhe me siguri ka të bëjë shumë edhe një lloj tentative që duhet vlerësuar me siguri i të sillurit disa repertore që janë shumë të vjetra tek publiku më i ri. Unë jam shumë jam dhe shumë fanse, si thuhet në këtë raste, apo jam bëj tifozen në këtë raste që të mos mbetet i harruar repertori më i vjetër, të përcillet tek të rinj. Të rinj të ndjeki dhe në qoftë se do duhet që të interpretohesh në një çelës pak më modern që të rinj ta bëjnë të tyren këtë lloj repertori, atëherë pse jo? Mirë se të vijë edhe pak ndryshimi apo pak moderniteti, por pa i shëndëruar këngët, pa i transformuar ato. Me qënë se ju e keni provuar jetën e emigrim, të dy ju, a i gjeni vetën në vargje? Jo në emigrim, në vargje dhe këngët. Po, Vitmar dhe unë kemi jetuar të dy bashkë, Vitmar e më të sot eksperiencën e ti, e kemi jetuar jashtë. Unë kam jetuar nga gadeja 12 vite, 12-13 vite në Itali, në bari Firenze Torino, ndërkohë që Marcella ka në Romë. Unë kam jetuar më së shumti në Romë, ne jemi fëmi imigrantës, të ri imigruar në atë dhe, ose të rikëthyrë në atë dhe, por me prindër dhe familje në emigrim. Në emigrim.
Pra jemi totalisht fëmijë të emigracionit. Në një farë mënyrë vazhdojmë këtë relatën me emigracionin dhe jemi kaq të ndjeshëm ndaj tematikës të emigracionit, sa këngë të tilla për shembull që përcjellin mesazhin e mallëngjimit apo të nostalgjisë, të largimit nga dheu apo të dëshirës së madhe, ëndrrës së madhe për të rikthyer një ditë rënjve, vazhdon të mbetet një emocion i fortë dhe nuk e di pse unë jam e tërhequr nga këto këngë. Të themi kështu patriotike apo për atë dheun apo për mamadheun që zotat. Vazhdon. Po, janë dhe këngë shumë të bukura, por është për të thënë një diçka për gjithë ata që po na ndjekin. Vazhdon imigrimi edhe Kosovë, Shqipëri, sepse kemi edhe imigrantë. Tashi do kaloja në Kosovë. Si? Do kaloja edhe në Kosovë, them se është rastësi e bukur që kemi edhe një përfaqësues nga Kosova aty. Tek ju? Po, nuk e kam bër pa, më thënë, pa e menduar. Mua më duket pak absurde dhe vujtoj nga rasti për të thënë, nëse dhe Berati më lejon, që kjo ideja e të paturit një dogan apo një kufi me Kosovën është në vërtet shumë e trishtueshme, të them drejtën, duke menduar që jemi një komb, jemi një gjak, jemi një histori, një vllazëri dhe do doja shumë që ajo të eliminohej totalisht dhe në vërtet të ndihemi pa kufi për qafohemi pa kufi. Apo jo Birate, kam drejt të hequr kjo këtë do. Për shembull Birati është martuar me një vajzë nga Erseka dhe ka një vajzë të vogël e cila quhet Hana. Kemi bërë miksime të jashtëzakonshme. Marsinda for president. Po duhet, sepse me të vërtet na ndjekin njëta histori dhe një histori me siguri për shumë aspektet e trishtuar, sepse emigracioni nuk është kur një diçka gjithmonë e dëshiruar. Themi të shumicën e rasteve është një detyrim që vjen nga dëshira për të gjetur një jetë më të mirë, për të kërkuar një fat më të mirë, një mundësi më shumë, sidomos për ata që kanë fëmijë apo duan të ndërtojnë jetën. Ndaj unë të paktën mbaj mend ikjen time nga Shqipëria nuk ka qenë as pak e lehtë. Kemi larguar nga brigjet e Vlorës, me ato mundësi që në ato kohë jepeshin të gjithë shqiptarëve apo shqip folësve për të larguar nga dheu dhe për të kërkuar një jetë më të mirë jashtë shtetit, që ishin gomonet, atëherë ishin varkat nga më të rrezikshmet për të larguar dhe me siguri si fëmijë mbaj mend si një eksperiencë shumë të vështirë dhe jam dhe vazhdoj të mbetem shumë krenare që prindrit gjithsesi me sakrifica dhe me të vërtet mund dhe përkushtim dhe guxim munduan që këto dy vajza, mua dhe motrët, na çonin në një vend ku mund të kishim një shkollë më të mirë, të kishim një mundësi jete më të mirë, të merrnim dhe një kulturë me siguri ndryshe, sidomos në ato vite që Shqipëria, po flasim për vitet 90, ku gjithçka ishte instabël, gjithçka ishte një kaos i madh dhe jam dhe krenare gjithashtu që jemi rikthyer dhe vazhdojmë të dhurojmë vendit tonë në përmjet artit, kush në përmjet profesionit të ti, jemi mbledhur këtu dërështë. Pak dashuri, sepse e meriton shumë. Shumë pak dashuri, sepse këtë kjo tokë në jetë shumë dashuri. Në jetë, pa. Dhe ne mundohemi të këtemi të qikë. Në mënyrë të tonë. Eksperienca në serës ishte kjo, po jotja? E i kjetë nga Shqipëria flasë. Marsila me gomone? Marja ishte të qënë të tironë, së është nërëgoj me komoditet. Unë ika sepse kam luajtur 12 vjet futboll, kam qenë futbollist edhe profesionist me klubin e Tiranës. Edhe shkova në Bari, sepse edhe në Rom duhet shkoje që të kisha disa provino me Barin, me Lacion edhe me Latinën. Por edhe kam ikë me avion, me thënë drejtë. Si pasha, i themi në, ka ikur i përgëdhete. Si futbolist. Edhe, po pastaj u vrava gjurim, dhe në menis legamente, kështë nuk bëhesha dot më futbolist të një niveli të mirë, të lartë, që ta kishe si profesion. Kështë u futa shkollës dhe mbarova shkollën e mesme për
për Rajonire, për kontabël. Për financë. Për financë në Bari. Pastaj shkova në Firenze, që morava shkollën për psikologji, dhe mbasim shkollën e lartë për psikologji, dhe u ktheva në Shqipëri. Dhe ja ku takuam këtu dhe lidi dashuria, made in Albania, 100% albaneze. Me siguri që fakti që kemi jetuar ka shumë vite në Itali, kemi rritur atje, ka bërë që të kemi. Më i fituar ka dalë ai, sepse ai ka ikur me avion dhe ka ardhur si zotni prapë me avion. Kurse për gjitha të sakrificit me gomore dhe për seri u ktheve nga pika e nisjes. Prapë ka marrë me traget, nuk është erë kjo me avion. Se kishte edhe kitarën me vete, kishte edhe instrumentet, kështu që prapë mundesh të kthesha në rrugë, si thuhet, detare, jo ajrore. Po, tani, është edhe e vërtet që këta ishin të krye qytetit. Ne ishim pak më tutje, ne jemi të rreteve, ne jemi krye qyteti i Laborisit, duhet në të raste. Por Vitmari në fakt është Tiranë dhe kishte edhe me siguri edhe për fakt... Kishte mundësin, si thonë, nëna dhe baba im që të në qonin me avion, shu që unë... Jo, ishte edhe vetë sport. Në 97-ën, arritë që të pike me avion, shu që... Unë nika në Bari, sot nika në Bari, me të nuk e arroj me 27 majtë në 97-ës, dhe me 28 unë fillova provinën me Bari. Unë të kishe qenë një Toti, një Ronaldo. Dhe jarë muzika ju ka bashkuar, do të citoja një fakt shumë interesant që një studiuesi muzikës ka shprehur mbi muzikën, a i shprehur tekstualisht kështu, thot, muzika dhe gjua janë veçori unike të njeriut. Do të ishte e vështirë të imaginoj një botë pa ndonjërën prej tyre. Si gjua, ashtu edhe muzika, janë karakteristika të qenieve njerëzore dhe duket se ato janë universale. Ato janë aspekte të nevojës sonë për të komunikuar. Kështu që mund të thuhet se, ashtu si që është e vërtet për gjuhën, kur muzika flet, ndjenja tona dëgjojnë. Shumë e bukur. Dhe nëse ju të dy do të prezantonit veten përmes muzikës dhe mendimit që shprehet me anë të vargjeve, kush jeni ju? Le ta dëgjojmë. Kjo vetë vërtet si kishim menduar në njëherë, në që ose të shprehshin në përmjet të vargjeve për të muzikës, kush do ishim ne? Jo për cila këngë do ishim ne, po kush do ishim ne në përmjet të muzikës? Nuk e di, unë për shumë në që ose të shprehshin në përmjet një notë muzikore, vetës do ja jepja etiketën si nota mi minor. Mi minor? Mi minor, sepse mi minor është sigurisht nota që i përket një rrymë muzikore afroamerikane, cila është bluzi, dhe është një nga zhanërët muzikore që unë kam studiuar që e vogël, dhe e kam bërë për vete, dhe më thënë që e vogël. Dhe minor, sepse ka një lojtë trishtimi brënda, madje shpesher e cilësojnë si nota blu, pra blu si malinkonia, si një farë mënyrë si nostalgia, si një person që ka të shkëlqimin në sy gjithmon gati që nuk dhjetë ashtë, sepse është duke qara, po është duke qeshur. Pra, mi minor me sigurim e përfajson. Pastaj nëse do kishtë një... Timon, të ndihim, të dëgjojmë këto notë në kitarë, si... Kjo është mi minor. Dhe njërë pak më të forë dhe gjë. Kjo është Marcella. Kjo është Marcella. Kam përshtypjen se mbetet edhe pak pezë, është se që jam edhe unë e jetë, dhe me të një që jam këthyrë në Shqipëri, akoma nuk dinë se do të këthehen për sëri jashtë, apo do bashdojmë jetën tonë këtu. Më përqen në gjura e bardhë, po si thuet më tërhesh shumë dhe në gjura e zezë. Më thëmë janë shumë aspekte të cilë më bëjnë pikërish si kjo notë, të ri pak pesu, të ri pak në fillë të një korde, me të vërdet. Nështë ta kjo do ishte interpretimi muzikor. Po të lëmë disa minuta aty, që të na e shprejsh personalitetin tëndë me këngët e tua, që shprejnë në përmjet kësaj note. Atërë do kisha dashë shumë
që të kalonim në një tjetër tonalitet, që jo vetëm ka mi minorin brenda, por ajo ka minorin brenda, që është edhe ajo një element që mua më shoqëron në çdo këngë. Madje edhe një kompozim që dikush ka bërë për mua dhe ishte jo më larg se vjet, njështri Adihia ka kompozuar një këngë e cila është prezantuar në festivalin e këngës magjike dhe ka, si të them, ka mbledhur shumë sukses tek publiku dhe shumë dashamirësi. Flet qoftë për më përfaqëson, më pasqyron në këtë notën blu, në këtë notën pak malinkonike. Edhe vetë teksti në fakt flet për një dashuri në një farë mënyrë të lënduar, por që prap e rikëmb vajzën. Dhe vajza merr forcë nga kjo dhimbje, merr forcë për të parë jetën përpara dhe për të shkundur nga pas një të kaluar pak të trisht. Rrimë dashuria. Bravo!
është sikur të ndjejmë publikun që po na duhet troket. E nuk jam pak, janë aq shumë sa nuk e imagjinoni dot. Më bëhet shumë qefi, më bëhet shumë qefi. Përfshihen të gjithë shqiptarët që janë në të gjithë botën. Kjo këngë të përfaqëson të ty, pra kjo je ti. Por nëse dalim pak në krimtarin botërore, kush është Marcela? Nëse dalim pak në krimtarin botërore, do isha me siguri një këngë blues. Do isha një këngë blues atëherë në mi minor me siguri, dhe do isha, nuk e di përse, por unë gjithmonë e kam ndjerë veten pak të spostuar në një periudhë dhe një epokë, pak larg nga kjo që po jetojmë, dhe imagjinoj gjithmonë veten sikur jam në vitet 30, 40, 50, diku në botë, dhe ndoshta në ndonjë lagje të Napolit, apo ndoshta në ndonjë zonë të, nuk e di, të Amerikës, jo, ndoshta më shumë Mississippi, apo New Orleans, ku kishte një ferment muzikor të atyre viteve dhe afroamerikanët përcillnin në skenë një zhanër muzikor të cilët nuk i lejohej në fakt dhe ja vidhin, si thuhet, të bardhët dhe e bënin të famshme siç u bë dhe Elvis Presley atëherë që mori rock and rollin pak nga afroamerikanët dhe bëri një stil të tij. Pra unë ndoshta jam në atë epokë, aty jam në atë epokën në Angli, pastaj do jem më tej. Në Angli do jem në vitet 60, do jem në Liverpool. Me siguri në lagjen ku janë rritur Beatles atë. Ndoshta me siguri janë duke në ndjekur, me siguri unë kam qenë në Angli dhe të dini ju historinë time përsëri për këtë Anglisë është shumë e bukur, sepse në 2011-ën unë arrit të marr një vizë nga Italia, një vizë turistike për të vizituar për herë të parë një nga vendet që unë e kisha ëndër ta vizitoja. Pikërisht duke u bazuar edhe për mbi muzikën. Kisha ëndër të shkoja në Westminster Abbey e të shija aty ku janë martuar Charles dhe Diana. Kisha ëndër që të shkoja në Skoci dhe të kuptoja misterin e Loch Ness apo aty ku ishin ambientuar filmat si Braveheart. Kisha dëshirë shumë të shija ku kishte lindur një nga grupet më të fuqishme dhe më të mëdhaja në botë që ishin Beatles, aty që shkova dhe në Liverpool. Dhe mora një këtë angazhim që ta xhiroja Anglinë vetëm. Dhe kam xhiruar me vërtet veten të gjithë, anë mban, duke marr për ata që po na ndjekin me siguri, është National Express, dhe më thënë është kjo linja e transporteve publike aty në Angli, qoftë në autobus apo me tren, dhe unë mirja biletat që kushtonin më pak, që ishin low cost, që ishin me ullje online, i kisha përnotuar më përpara, kam udhëtuar shpesh në atë që të kaloja nga Londra, për shumë në Skoci, për të vizituar pak të vënde që i kisha ndër që e vëngë që të shia. Dhe në fakt, kur kam qenë pikërisht në Liverpool, më ka ndodhur një epizod shumë i bukur. Unë kisha me shumë këmbgulje, kisha prenotuar që të flija në një hotel, që nuk është një hotel i kushtueshëm, por nga që është i famshëm, është gjithmonë i prenotuar. Kisha arritur të merja një, të prenotoja një dhomë, vetëm për veten time, në një hotel i cili ka qenë më përpara godina vila e Epstein. Epstein ka qenë menaxheri historik i grupit Beatlesave. Dhe fakti që unë po flija në një dhomë ku kishin fjetur edhe Beatlesat, nuk më ka lënë që të flija gjumë gjithë natën. Dhe jam vërdallitur nëpër ato hollët apo në ato korridoret e asaj vilës, duke imagjinuar që do takoja Paul McCartney apo John Lennon. Dhe me thënë, një fanë se jashtëzakonshme e Anglisë, Vitmari është më shumë akoma se, sepse Vitmari ka një tjetër band nga Anglia që e ka të preferuar, apo jo? Unë jam me Rolling Stones. Vitmari është se Vitmari ka pjesën e vet, Marcela. Mbaron një herë me ty. Po. Dhe me siguri, domethënë unë isha në një vend ku më bëri shumë që të ndëroja. Përsa i përket një këngë, të themi kështu kompozim të jashtëm që mua më përfaqëson, me siguri do jemi në këto vite, pra në vitet 50-60.
por duke u lidhur edhe me faktorin imigracionit, është një këngë italiane e cila titullohet Napoletane madje, që titullohet Tu vuoi fare americano, dhe kam përshtypjen se ajo përmbledh të gjitha ngjyrat e asaj periudhe të bukur të viteve 40, 50, njerëzit dhe bota sapo kishte dalë nga lufta, kështu që po rikëmbej gjithçka dhe ekonomia dhe shpresat dhe ëndrat. Dhe kjo këngë ka qenë përcjell nga një italian i cili pastaj emigroi në Amerikë. Mund ta këndojmë pak atëherë apo jo? Porte garzonica non ste maredo e na capulella ca mi si era alzato tu basta scampenando bene con mano guapo bello fa guarda tu vuoi fare americano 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 sientami che tuo papà tu vuoi vivere alla moda ma se bevi whisky and soda e poi ti senti disturbato tu balla rock and roll tu giochi a baseball ma i soldi becca me chi te li dà la pochetta di mamma tu vuoi fare americano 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 ma sei nato in Italia siéntame en su estallita, ok, niña, por lo tanto, tuvo para la rica, tuvo para la rica, todo. Va, para, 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 para. Rock and roll.